Të nderuar teleshikues televizionit Klan dhe ju që na ndiqni përmes valve të Koavizion në Prishtinë, mirëmbrëma. Ju flas nga studio emisionit Përjafshëm Opinion në këtë bisedë, në këtë debat të drejt për drejt, një nga problemet më të ndjeshme të muajve të fundit në Shqipëri, ose paku një problem i cili diskutohet në të gjitha nivelet e shoqërisë shqiptare, ai që ka lidhje me intensifikimin e krimit dhe me raportet midis krimit ordiner, krimit organizuar dhe luftën që po bëhet kundër tij. Për këtë bisedë të drejt për drejt, pra sikurse e thash në studion e emisionit Opinion, janë të ftuar ministri i Rendit Publik, zoti Luan Rama, deputeti i Partisë Demokratike, zoti Fatos Beja, zoti Mustafa Nano, analist i gazetës Shekulli, zoti Kreshnik Spahiu, jurist njëkohësisht drejtuesi i zyrës për mbrojtjen e qytetarëve. Në linjë të drejt për drejt janë duke na ndjekur zoti Alfred Peza, kryeredaktor i gazetës Korrieri, i cili ndodhet nga studiot e tjera të televizionit Klan. Mirëmbrëma zoti Peza. Si edhe nga Kosova, nga Prishtina është duke na ndjekur në linjë të drejt për drejt kryeredaktori i Koavizion zoti Mendu Hysa. Mirëmbrëma zoti Hysa. Blendi, mirëmbrëma musafirëve tuaj. Besoj me gjithse problemet e rendit publik në Shqipëri duket sikur nuk kanë impakt të menjëhershëm dhe të drejt për drejt në Kosovë, zoti Hysa, besoj që intensifikimi i sezonit turistik, fillimi i këtij sezoni dhe ideja ose së paku parashikimi se një pjesë e madhe të qytetarëve të Kosovës do të kalojnë pushimet në Bregdetin shqiptar, besoj që do të ketë mjaft interes dhe në Prishtinë për idenë e këtij emisioni. Po, gjithsesi, Blendi, po, gjithsesi. Atëherë do të bisedojmë në vazhdim të emisionit, zoti Hysa, do të jeni lidhje drejt për drejt, do keni mundësi të drejtoheni ministrit të rendit për pyetjet që ju keni. Pra të nderuar teleshikues, jam rikthyer përsëri në studio në këtë bisedë, sikurse e thash, që lidhet me zhvillimet më të fundit të rendit publik. Do ta nisja me ju, zoti Beja, meqense opozita ka kontestuar vazhdimisht ose ka nënvizuar vazhdimisht një lloj intensifikimi të kriminalitetit në muajt e fundit në Shqipëri. A besoni që krimi është intensifikuar realisht dhe cila është analiza që ju bëni për të arritur në këtë përfundim? Unë do të thoja që nuk është një mendim vetëm i opozitës. Është një mendim i përhapur gjerësisht brenda Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë. Opozita sigurisht ka manifestuar qëndrimin e saj gjatë gjithë kësaj periudhe për cilën po flasim. Opinioni publik ndërkombëtar ka qenë mjaft i vëmendshëm ndaj problemeve të krimit të organizuar në Shqipëri, ndaj problemeve të korrupsionit, ndaj problemeve të trafikeve. Gjithashtu, qarqet zyrtare të rretheve fqinjme përsëri ka deklarata të shumta nga ta për këto probleme dhe janë shumë të ndjeshëm. Unë kujtoj këtu vetëm disa nga raportet më kryesore. Kemi pas në mars një raport të Bashkimit Evropian, i cili vëren ecurinë e Shqipërisë në të gjitha fushat dhe sigurisht edhe në këtë fushë gjatë gjithë kohës, një raport për vitin 2002. Kemi pas në fillim të vitit përsëri disa raporte, një nga State Department, një nga Helsinki Watch, një nga Human Rights, nga Organizata për Drejtat e Njeriut, ka gjithandej, domethënë, ka raporte të cilat e nxjerrin Shqipërinë në pozicione më të para për problemin e trafikeve, të krimit të organizuar, të korrupsionit, fenomene mjaft negative dhe që frenojnë realisht ecjen e Shqipërisë përpara, janë mbi kurrizin e të gjithëve ne, pa asnjë dyshim, e familjeve tona. Dhe unë pyetjes juaj se drejt për drejt, jo vetëm që i përgjigjem po, por unë nuk besoj se ka ndokush që të thotë që këto nuk ekzistojnë në Shqipëri deri më sot, po të shikojmë të gjitha këto. Dhe së dyti, unë do të, si qytetar po flasim, vetëm kohët e fundit, këto 2-3 javët e fundit, ne të gjithë kemi parë disa raste që e kanë rrokur vëmendjen e opinionit për problem veprimi shumë aktiv të krimit të organizuar dhe një korelacion midis policisë, domethënë organit institucional për të luftuar krimin e organizuar dhe raport midis së dyve. Kam parasysh këtu, rrëmbehet një biznesmen në Vlorë. Delse midis grupit të rëmbysur ishte një polic. Një punonjës i policisë. E kam pikë të debatit sot dhe raportit. Del vritet një biznesmen në Tiranë në autostradë. Merret vesh që ka njerëz me uniform, shkruajnë gjithë gazetat. Flitet për trafiqet del një grup policës në Rinas. Në Itali kapet një që ishte shefi i shikut të Durrësit, të portit. Në Greqi kapet një tjetër që oficer i antidrogës ose i kundër trafikeve me heroin. Që mund të vazhdosh me shembuj të tjerë, edhe dje apo sot kishte problemet e Laçit, domethënë
vazhdimisht në gazetat shtypi informacionet, sjellin në opinion, implikim të rretheve të policisë në problemet e krimit. Dhe ky është një problem që nuk është se e krijon opozita. Vjen në qarkullimin e opinionit. Do të rikthehemi në vijim të emisionit tonë sepse do jetë nga pikat e diskutueshme. Zoti Rama, jeni dakord me konstatimin e zotit Beja që ka një intensifikim të krimit dhe ky intensifikim natyrisht po manifestohet ose po ndiqet dhe në faqet e shtypit përditshëm? Nuk dua ta shoh problemin thjesht në opozicionin pro dhe kundër, pasi të gjithë këtu jemi përballë një problemi që më së paku ka vend për opozicion. Pra jemi përballë fenomeneve që kanë të bëjnë me veprimtarinë kriminale, veprimtarinë e palishme dhe veprimin e institucioneve të shtetit në radh të parë, por dhe më gjerë në luftë kundër këtyre fenomeneve. Dhe do të duhet që biseda të orientohet në thelbin e shqetësimit që keni dhe ju, që keni bërë objekt të këtij emisioni, të përcaktojmë paraprakisht pikat e referencës. Në raport me çfarë do ta krahasojmë realitetin aktual në vend? Në raport me atë që ka qenë, apo në raport me standardet ku duam të mbrim? Parë në raport me atë çfarë ka qenë, Rendit Publik, unë nuk kam asnjë dyshim që edhe vetë zoti Beja dhe çdo përfaqësues i përgjegjshëm i opozitës nuk mund ta fshehë që ka një progres realisht të dukshëm, të dokumentuar dhe që shprehet më së miri në vetë parametrat e jetës së përditshme, sociale, politike. Krahasimi bëhet me vitin 97 zoti Rama apo në mënyrë vazhdueshme edhe me disa muaj se Jo, me fjalë do të marr kur thash për pikë referencë, unë personalisht nuk e kam për mburje të krahasojmë as me 97-ën, as me 95-ën që është viti më i mirë i qeverisjes Partisë Demokratike dhe as me 2001-shin. Ne kemi vendosur një horizont tjetër ku duhet të mbrim së bashku, që është horizonti i parametrave të Bashkimit Evropian. Përballë këtij objektivi prioritar ka defekte, ka mangësi dhe ka ende defekte të shumta. Ndërsa krahasuar, sepse në fundit edhe në këtë kur arrihet një konkluzion duhet njohësh realitetin. Që do të thotë, më lejoni t'ju informoj vetëm në mënyrë të përmbledhur për rastet më domethënëse të krimit të vrasjes, për shembull, që është një nga kriteret që përdoret në të gjitha vendet e botës në statistikat për të vlerësuar parametrat e sigurisë në një vend. Nëse në vitin 1995 kemi të evidentuara të ndodhura 210 raste të vrasjeve dhe të zbuluara 177, pra mora 95-ën, që është viti më i mirë i këtij rezultati të Partisë Demokratike. Besoj që dhe regjia jon ka përgatitur një grafik të shpërndarë nga Ministria e Rendit Publik që ilustron punën. Ajo është me plot, unë po marr 2-3 shifra. Megjithatë regjia le ta projektojnë në ekran. Pra nëse kemi 210 raste në 95-ën, në 2001-shin kemi 208 raste dhe në 2002-shin kemi 179 raste të vrasjeve. Krahasuar 2002-shi që është viti më i mirë i periudhës 91-2001, ose po të marrim gjithë periudhën postkomuniste, pra 2002-shi është viti më i mirë, krahasuar periudha janar-prill 2003 me periudhën janar-prill 2002, ka një përmirësim të ndjeshëm. Në janar-prill 2002 kemi 73 raste të vrasjeve dhe të zbuluara 58, ndërsa janar-prill 2003 kemi vetëm 39 raste dhe të zbuluara nga këto 29. Të tillë tregues nuk janë vetëm në krimin e vrasjeve, por janë dhe në veprat penale të ndodhura në tërësi. Atëherë zoti Rama, si shpjegohet një lloj perceptimi i përgjithshëm, duke nisur që nga media që ka një intensifikim të krimit në vend? Me sa duket, unë e kuptoj, për shkak të faktit që kanë ndodhur disa ngjarje me aksese publike, për shkak të komentimit më parë, rasti i kartodromit për shembull, dhe për shkak të ngjarjeve ekstremalisht të dëmshme, të rrezikshme, krimi i rrëmbimit të një personi, i ka dhënë më tepër akses në publik, edhe për shkak të mediatizimit të këtyre fenomeneve, edhe për shkak të fokusimit të opinionit politik, edhe për të manipuluar mbi këto ngjarje, dhe nuk nxirret konkluzioni mbi bazën e treguesve real. Nëse duam të bëjmë, të kemi një pamje, një imazh real të asaj çfarë ndodh realisht edhe në fushën e krimit në Shqipëri, duhet që përpara
të kërkojmë informacionin e nevojshëm dhe këtë informacion nuk e ka vetëm Ministria e Rendit, është bërë publik. në mënyrë permanente, në çdo fund muaj ne ja përcjellim komisioneve parlamentare të Rendit, Kryesisë së Kuvendit, Qeverisë, Ministrisë së Jashtme, Ministrisë së Integrimit, ja përcjellim edhe të tërë mediave në vend. Por sigurisht të thuash këto shifra nuk është ngjarje për mediat. Për mediat është ngjarje, një rast vrasjeje dhe fokusohemi te fakti që tek vrasja janë parë 2 njerëz me uniformë dhe këtë opinion të paprovuar, edhe zoti Beja e servir këtu si implikim të njerëzve me uniformë në këtë rast. Cili naiv që punon në polici do të shkonte të vriste me uniformën e vet dhe me armën e vet. Ashtu si kundër nuk e përjashtoj, nuk e kontestoj faktin që ka brenda radhëve të policisë elemente implikuar në ngjarjet e ndodhura dhe mëtej, ka dhe raste më flagrante se ato që përmendi zoti Beja, por fakti që këto raste janë evidentuar, ndëshkohen që dhe ato që përmendi zoti Beja janë vënë përpara drejtësisë, megjithëse nuk janë të tëra të sakta, dëshmon që ka një forcë goditëse më të madhe edhe brenda vetë radhëve të policisë në luftën kundër abuzimit me detyrë, në luftë kundër veprimtarisë kriminale dhe implikimit brenda vetë radhëve të policisë. Faleminderit zoti Rama. Zoti Spahiu, a besoni ose a jeni dakord me analizën e zotit Rama që ka më shumë një lloj perceptimi se sa një intensifikim real të krimit? Të kritikosh pozicionin e zotit Rama është pozicion shumë komod dhe unë do mundohem që të jem shumë produktiv në analizën time, duke mos qenë gjithmonë kritik dhe negativist, po për çdo analizë apo kritik do mundohem që t'jap dhe alternativën se çfarë duhet bërë. Problemi i intensifikimit dhe shtimit të krimit në Shqipëri duhet parë disi shkëputur pasi ka 2 problematika në vete. Niveli i krimit në vend dhe reagimi i shtetit nga ana tjetër. Nëse do të shikojmë që ka nivel të krimit shumë të lartë apo ka krim të organizuar në vend, do të thoja që kjo është një gjë normale dhe për shumë vende demokratike, për shembull. Në fakt do hyja më pas te krimi organizuar. Ta mbaroj pak si konkluzion. Kjo është njëra anë e medaljes. Ana tjetër është që shumë vende tjera, qoftë ato rajonale, reagimin e shtetit, autoriteti që kanë institucionet për të goditur krimin, e kanë shumë të lartë. Do me thënë, nëse do t'i vinim në një peshore, krimin dhe autoritetin e shtetit, kuptohet që disbalanca do t'ishin jashtëzakonisht të mëdha. Nëse do të themi që ka progres, sigurisht që ka, nuk duhet të jemi negativist. Por, unë them që krimi ecën me ritme më të shpejta se sa që ecën prosperiteti i një administrate në këtë vend. Ne jemi një vend shumë i vogël, Blendi. Jemi një vend për 2 milion banorësh. Të gjithë e dim se çdo në këtë vend. Të gjithë i njohim se kush kontrollojnë trafiqet e drogës. Të gjithë i njohim familjet e mëdha. Të gjithë i njohim se nga kanë ardhur, ç'përjardhje kanë pasur, ç'nivel ekonomik kanë pasur. Të gjithë i dinë me emra kush drejtojnë linjat e drogës, linjat e prostitucionit. Fatkeqësisht, të vetmit ata që mbyllin syt janë autoritetet dhe shpesh herë është shteti. Kjo është fatkeqësia që shpesh herë shteti ngren duart përpallë krimit. Zoti Nano, jeni dakord me këtë, duke pasur avantazhin e një rezumeje të 3 parafolësve? Po, faleminderit që më krijuat avantazh. Ktu çështja është Blendi që mund të jepen opinione bazuar edhe mbi statistikat, që tha zoti Rama, ose mund të jepen opinione bazuar në raportet që përmendi zoti Beja. Ose edhe në perceptimin personal që ju keni. Unë këtu kam privilegjin që të jap një opinion mbi vëzhgimin e përditshëm që i bëjmë situatës. Këtu, nëse marrim si sistem referimi vitet e mëparshme, duke filluar që kanë edhe 7 të paktën, sigurisht nuk besoj se mund të ketë ndonjëri që ta mohojë që ka një lloj përmirësimi linear të situatës së rendit dhe sigurisë publike. Çadra e sigurisë është më e shtrirë tani në territorin e vendit dhe është më e sigurt, të mbron më shumë. Kam parasysh që para 2-3 vjetësh jo krejt territori i Shqipërisë kontrollohej nga forcat e rendit. Ndërsa sot është situata paksa më ndryshe, është gjithsesi më e mirë. Tani nga ana tjetër ka një sistem tjetër referimi që zoti Rama e konsideroi si standardet ku duam të shkojmë. Edhe unë mendoj që, ose unë personalisht jam i prirur që analizën time ta bëj lidhur me këtë sistem referimi. Personalisht, si qytetar, po dhe si gazetar, kam kohë që pres një hop cilësor të policisë. Që do ishte në çdo drejtim. Që do ishte, si të them, kam nevojë të shoh një polici ose policë shumë të motivuar,
të shoh policë që janë shumë korrekt, të shoh policë që e nënkuptojnë profesionin e tyre si shërbëtor të publikut, sepse publiku shqiptar, si çdo publik tjetër, ata janë taksapaguesit. Edhe kam përshtypjen, jo kam përshtypjen, po jam i sigurt këtu që policia shqiptare, ndoshta me pak përjashtime, ka arritur ta perceptojë rolin e vet si një rol shërbëtor në interes të publikut shqiptar. Po. Unë gjykoj që është shumë i drejtë sugjerimi i zotit Rama që ka gjithmonë për çdo debat, për çdo diskutim ka gjithmonë nevojë për një pikë referencë. Po. Jam absolutisht dakord. Dhe unë në fjalën time përmenda raportet. Të gjitha ato raporte që fola janë raporte që dalin një herë në vit dhe pikë referencë e marrin vitin e mëparshëm. Dhe gjykoj që lidhet në mënyrë më të drejtë për drejtë me atë për cilin po diskutojmë, çfarë po ndodh sot në Shqipëri. Ky është edhe fenomeni. Sigurisht, nëse ju keni një tabelë aty që keni marrë nga Ministria e Rendit, kishit aty. Po, besoj regjimi. Nëse ne kapemi, atë shtylla më e gjatë ishte ajo e 97-s. Tani unë mendimin tim është dhe një çështje qëndrimi moral, të marrësh të krahasosh qoftë 98, qoftë 99, qoftë 2000, qoftë 2003 me 97-ën, unë po ju them që ishte një gjendje lufte. Unë po them që dhe në kohën e Enver Hoxhës për 50 vjet krahasimet janë për me 38-shin, më fal, me 38-ën dhe asnjëherë me 41-shin apo 42-shin apo 43-shin. Pse? Sepse është e qartë që nuk mund të bësh krahasime nëse do të diskutosh realisht për një problem që është apo s'është në shoqëri. Kështu që jam plotësisht dakord pika e dytë. Domethënë që unë diskutova për raport që janë sot me para një viti. Pika e dytë, absolutisht ne s'mund të përjashtohemi duke parë nga perëndimi, nga vende për cilat edhe ne monitorohemi. Ne dëshirojmë të gjithë jemi qytetarë evropian, që të kthehemi nga puna në shtëpi, të vemi në një qytet tjetër, domethënë gjitha janë dhe që lidhet me zhvillimin e vendit. Që absolutisht është një gjë e pranueshme. Është një gjë që atë kërkojmë. Domethënë unë nuk gjykoj që është dhe ndoshta do të ishte mi tezë. Unë nuk mora shumë, unë thash një raport ka me 10 raste, domethënë nuk është problem. Po, zë Rama, nisur nga sugjerimi që kemi një kështu. Raportet që përmend zoti Beja ne i kemi diskutuar një herë tjetër më përpara këtu dhe unë nuk i kontestoj. Ato janë raportet të një monitorimi që sa vjen dhe bëhet gjithnjë e më i shtrirë dhe më i thellë në gjithë veprimin e strukturave të shtetit në Shqipëri. Dhe kjo është produkt i raporteve të reja që ka krijuar Shqipëria në procesin e stabilizim asocimit me Bashkimin Evropian. Pra, fotografimi këtu bëhet më real, më pranë qelizave të jetës dhe absolutisht që ky fotografim nxjerr në pas shumë probleme. Unë nuk i referohem në asnjë rast dhe nuk do ta përmend gjatë gjithë bisedës time, as 98-ën, 97-ën, as 98-ën. Mora dy shembuj signifikativ të dy periudhave më të mira të qeverisjes, të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste, jo për të ballafaquar rezultatet e qeverisjes. Jo, janë shifrat, ato shifra i kemi gjetur nga ministria që na keni lënë ju. Jo, shifrat tona po shifrat tuaj. Megjithatë janë shifrat tuaja, nuk janë të raport. Raportet ndërkombëtare janë shifra. Nuk janë vetëm tonat, janë shifra që kontrollohen. Janë shifra që rakordohen me prokurorin dhe me tërë institucionin. Kjo është, nuk mundet të fshihet një vrasje më në një shoqëri të parametrave që ka arritur Shqipëria sot. Ju e dini që mënyra e klasifikimit krimeve është e ndryshme. Edhe të dojë ta fshej ministria, nuk mund ta bëj këtë gjë. E para, e dyta, duke u referuar asaj që tha zoti Nano. Është e vërtetë, ne duhet të referohemi atje ku do të mbrim. Dhe unë vetë, edhe ju keni qenë në Komisionin Parlamentar të Integrimit, ka thënë duke e parë me këtë sy, unë kam shumë të tepër vërejtje nga çka vetë raportet e BE-s për punën e policisë. Por nuk duhet harrojmë në asnjë moment që edhe kjo polici është produkt i këtij mjedisi shoqëror, është pjesë e kësaj shoqërie, me të mirat dhe me mangësitë e veta, me komplekset dhe me favoret e veta. E para, e dyta, policë të motivuar, sigurisht që është shumë e vështirë të arrish në ato standarde ku ne pretendojmë, por ju sjell në vëmendje rastin e sot. Policë të motivuar në detyrë kur përballë tyre në shkeljen e ligjit vjen dhe deputet. Ka një leje për të bërë një miting të ligjshëm në një mjedis të legalizuar për mitingje. Ti do të shkosh jashtë sferës së këtij caku ligjor dhe ballafaqohesh me mbrojtësin e ligjit. Dhe këtu në vend që deputeti të bëhet mbrojtës i ligjit, bëhet shkelës i parë i ligjit për të motivuar një veprim që demotivon policinë. Po marr një rast
Jo, këtu s'mund të jemi dakord, unë edhe po ja u them edhe këtu publikisht, juve dhe në raporti që u diskutuan në parlament, ja, dakord. Në cilin shtet të botës shkon deputeti dhe motivon qytetarët që qëllojnë policin. Në një miting që është në publik. Ja, të lutem të mëre. Por, edhe në parlament, kur u diskutua kjo, ju erdhe dhe e gjetën të keqen të opozita, me historinë e grejime. Edhe sot e shikoni të deputeti opozitë që doli në shesh. Ai ka dalë në mes të sheshit, nuk është ai krimi organizuar. Ai ka parë një kontingjent njerëzish që kishin një protestë ndaj qeverisë, u bashkua me to në mënyrë publike, nuk ka asnjë gjë. Nuk po flas për këtë. Qofse e shikon të keqen tek ajo. Absolutisht. Brenda cakut ligjor jam dakord. Po kur deputeti thot, hajde thot dhe në sy të deputetit qëllon qytetari policin në të njëjtin miting. Dhe qëndrimi i deputetit është në krah të qytetarit që qëllon mbi policin. Ose edhe ne, nuk po flas, edhe ne kur ishim në opozit, edhe ju që jeni në opozit, shpesh herë dëgjojmë policia e shtetit që vret. Policia e shtetit e kriminelve. Ky nuk është qëndrim as advetar, as qytetar. Ka brenda policisë të inkriminuar, ka sa të duash. Unë ja u kam thënë edhe juve në komision. Nuk e kam kontestuar dhe e pranoj. Kam gjetur dhe ende ka brenda radhëve të policisë kriminel të emruar në polici. Dhe shumë e vështirë ti luftosh, sepse kanë fituar një kopertur të tillë edhe për shkak të suporteve që kanë nga politikanë apo njerëz me mandat shtetëror. Unë dua të kontestoj, edhe zotin Beja, dua të kontestoj edhe zotin Rama, për shkak të parametrave të cilët masin arritjet e qeverive të tyre në luftën kundër krimit. E para, nuk matet krimi as me metër, as me peshë. Që do të thotë, nuk do të thotë, nuk ka kuptim nëse ka pasur 100 vrasje, apo 200 vrasje në 95-ën, apo në 2000-shin, kush më shumë apo kush më pak, do të thotë që është ulur krimi. Sepse mund t'jenë 5 vrasje, të karakterit, le të themi, të 5 biznesmenve më të mëdhenj në vend, apo të 5 njerëzve të rëndësishëm, dhe mund t'kenë vlerës më shumë se sa 100 vrasje të krimit ordiner për shkak të motiveve dobta, e para. E dyta, përsa i përket sukseseve apo tendencave për të luftuar dhe parandaluar krimin, unë do të them që të dyja qeverisjet kanë pasur precedent të jetë negativ. Në lidhje me kapacitetet që kanë ndërtuar institucionet që luftojnë krimin, për shkak të mungesës së thellët profesionalizmit, për shkak të mungesës së plotë etikës, për shkak të nivelit shumë të ulët të trajnimit dhe për shkak të ndërhyrjes politike dhe të kuadrit partisë për të emëruar njerëzit në këto vende. Për shumë, ne kemi rastet pa precedenta, si që ka pasur le të themi në kohën e qeverisjes demokratike, ku ministri brendshëm ka ikur dhe është aratisur jashtë vendit. Ose kemi raste në periudhën e qeverisë socialiste, ku në krye të komisariateve janë vendosur shefa komisariates apo shefa rendit të cilët kanë qenë në kërkim për vrasja apo për problemet tjera. Pra, në këtë kontekst, duhet shtoj që kemi pasur një denoncim të fundit në zyrë, për shkak të, le të themi, për shkak të ndërhyrjeve që bëhen përsëri nga kryetarët degëve të partive, për të emëruar përsëri njerëz të cilët janë të inkriminuar, ndonse publikisht njihen nga publiku dhe shoqëria që janë të inkriminuar me trafiqet dhe njerëz në detyra të larta. Pra, këtu problemi është shumë e serioz, domethënë, se sa ekziston vullneti dhe kush janë alternativat dhe strategjit. Nëse do të flasim për nivelet profesionale, apo me strategjit e reja që ka dhënë njëra apo tjetra pjesë e klasës politike, do të thoja përfundimisht, as njëra palë dhe as tjetra, kur nuk kanë mundur që të rrisin rrjetin e agentëve të investigimit. Pra, krimi është luftuar në mënyrë spontane, pra me operacione në periudha të ndryshme. As në periudhën e qeverisë demokratike, as në periudhën e qeverisë socialiste, nuk gjen agent të policisë, apo ta mbaroj pak një sekond. Po s'po e mbaroj më. Po nuk ke informacion të saktë, dhe unë duat mos gabosh më tej. Po prit më ta mbaroj. Se ke të saktë. Po më lër një sekond ta mbaroj. Po mirë. Po. Mbaro, po do mbarosh gabim. Po. Atëherë, i nderuar Luan, më thoni një rast ku ju keni nxjerr para bankës akuzuarve grupe të organizuara krimi, ku të keni rrjetin tuaj të dëshmitarve, rrjetin tuaj të agentëve që të kenë punuar 1 vit ose 2 vjet brenda rrjetit. Të gjitha i keni me operacione spontane dhe përfundimisht hetimi apo gjykimi ka përfunduar, ka dështuar. Ke hyrë në detaje teknike dhe po gabon. Për ta mbyllur që mos keq kuptim. Ka një moment. Jo, një sekond. Ajo që thot zoti Spahiu ka një
pjesë të së vërtetës. Kur unë kam vajtur ministri i Rendit, gjeta një proces të sapo nisur, që sistemi policisë kriminale, që është institucioni më i rëndësishëm me objekt luftën kundër krimit, kishte në rrethet e mëdha, Shkodër, Durrës, Vlorë, vetëm një shef krimesh në drejtorinë e qarkut. Asnjë inspektor më poshtë. Kemi ndërmarrë një reformë të tërë dhe nuk e kam bërë unë, është një proces bashkëpunimi me misionet europiane. Dhe sot, praktikisht, në të gjithë territorin e vendit, bëhet ndjekja, gjurmimi dhe mbulimi i krimit me drejtim dhe me territor, që ta shpjegoj. Me drejtim do të thotë, kur unë ndjek fenomenin e drogës, por me territor, kur mbuloj dhe territoret e caktuara sipas një ndarje të ngritur mbi bazën e veprimtarisë kriminale. Unë s'po them hetim që nuk bëni. Çfarë ka ndodhur? Ajo është punë operative. Unë po them të punohet brenda trafikut, ata të punojnë si trafikantë. Çfarë ka ndodhur? Ka shkuar deri këtu i dashur. Investigimi siç bën gjithë edhe në kohën e PD-s dhe në kohën e PS-s në pushtet, është thirrur dëshmitar në gjyq përballë kriminalit, inspektori i policisë kriminale, që nuk është detyrim ligjor, në asnjë vend botës nuk ndodh. Është dekonspiruar bashkëpunëtori infiltruar në rrjetin e një veprimtarie kriminale nga shefja, po nga inspektori vetë shef që e ka denoncuar të kriminalit dhe na janë vrarë oficer në këtë mënyrë. Po pikërisht sepse inspektori ka bërë atë detyrë që nuk duhet bëj. Hajta ju ta sjellim në vëmendje çfarë është bërë përgojimi prej kohësh edhe në media, edhe në forume politike, i bashkëpunëtorit, i agentit, i denoncuesit, dhe sot ju keni qenë gjyqtar, ju jeni jurist. E keni ndjerë vështirësinë çdo thotë që të mos vi tjetri dëshmitar në gjyq. Edhe për të bërë sistemin e infiltrimit të rrjetit agjenturor brenda grupeve kriminale. Po çfarë ka penguar shtetin shqiptar, qoftë demokratët, qoftë socialistë, që për 10 vjet mos miratojnë statusin e dëshmitarit. Para një minutë, para 10 ditësh, para një jave ne kemi kryer një operacion në bashkëpunim me CIA-n dhe me agjencinë e antidrogës, me DEA dhe me agjencinë italiane, duke përdorur për herë të parë standardin e shitjes së stimuluar. Pse? Megjithëse ligji për luftën kundër lëndëve narkotike parashikonte këtë gjë, mungonte një udhëzim i përbashkët midis ministrit të Rendit dhe prokurorit të përgjithshëm që ta legalizonte këtë veprim. Dhe duke bërë këtë gjë, pra është një detyrim ligjor, është një operacion ligjërisht i motivuar, ne arritëm të infiltrojmë në një grup të trafikut të drogës dhe të godasim me sukses duke çuar këtë gjë të dokumentuar para organeve të drejtësisë. Është hera e parë dhe për shkak të mungesës së besimit që kishin partnerët ndaj nesh. Nuk ka pse ta fshehim këtë gjë. Kemi arritur të krijojmë një klim besimi, kemi arritur të japim produkt. Kjo gjë duhet motivuar, kjo gjë duhet mbështetur. Po, zoti Beja. Tani unë më duket se zoti Spahiu tani dalim në disa aspekte që nuk janë ato kryesore. Qëllimi nuk është mungesat apo vështirësitë e policisë, mosarritjet e policisë, nga paaftësia s'bën dot ADN-n e tjera. Këtu problemi diskutohet për një nivel jashtëzakonisht të rrezikshëm të shtetit. Bet fjalë për krimin e organizuar. Raporti i BE-s, dhe ky është problemi. Raporti i BE-s, unë po ju lexoj vetëm një frazë, ato të gjitha janë, por dhe nuk mund të jetë policia shqiptare as sot, as para 10 vjetë, një lloj me policinë themi britanike apo gjermane. Nuk duhet mos i njësojmë ca gjëra që janë. Problemi është këtu, krimi organizuar. Krimi organizuar dhe kush e drejton këtë krim të organizuar. Sa është infiltruar në organe më të larta të shtetit. Po imi që bëri zoti ministër, po lexoni raportin. Ka pojime të jashtëzakonshme, të tmerrshme. Dhe unë po ju them një frazë tot kur flet për prioritetet që duhet ketë Shqipëria për 12 muajt e ardhshëm. Thot, angazhim i plot dhe veprim i vendosur i qeverisë për të luftuar krimin e organizuar, me iniciativa konkrete, me rezultate të prekshme. Kjo është kruciale, është shumë e rëndësishme për të preventuar krimin e organizuar nga minimi i strukturave të shtetit. Do me thënë, bet fjalë për një grad jashtëzakonisht të rrezikshme. Dhe kur fillojnë dhe vriten, nëse e merr peng një njeriu që punon dhe bën para, dhe i merret peng djali, atëherë këtu goditet biznesi. Kush është interesuar që goditet biznesi? Nëse vrasit për cilat u folën janë të një karakteri që kanë prekur gjithë opinionin. Kush do vi turist në Shqipëri? Do me thënë, janë fenomene jashtëzakonisht të rrezikshme dhe që meritojnë të ndalemi në to dhe mos të përzihen aspektet e dorës së 28 me aspektet më kryesore. Zoti Nano kishte diçka? Bën përshtypje mitizimi që bën zoti Beja raporteve të huajve. Unë mendoj që duhet marrë në konsideratë, por ne njohim gjendjen më mirë se ata. Informacioni që kemi ne në kokë, do edhe ajo që shohim këtu është shumë i saktë dhe shumë i drejtpërdrejtë se sa të gjitha raportet që na vinë nga jashtë. Këtu tani në mënyrë sintetike, unë do të thoja kështu që nga diagramat që paraqitet ju Blendi aty, dhe që
janë diagramat të ndërtuara mbi bazën e dhënave të Ministrisë së Rendit Publik që nuk kontestohen, besoj, as nga opozita. Nuk besoj se... Jo, unë nuk ka një lloj e kurba... Po të lexoj atë raport në ato që jam i bindur, se nuk i di se çka ka klasifikuar. Shifrat e tyre janë sakta, shifrat Jo, që kemi s'te vënë janë mastonat, pasakta. Sikur ato janë prona ime apo prona e... Ato janë aty. Nëse mos le të vazhdojmë zotë Nano, po. Kurba e kriminalitetit është në rënje, që do të thotë kurba e sigurisë është në rritje. Këtë duhet që të jemi objektive dhe që të jemi të besueshëm edhe për ata që na dëgjojnë, duhet ta themi këtë. Pasi të themi këtë, mbi këtë mund të ndërtojmë gjithë arsyetimet e tjera. Edhe unë jam i pari që po them që nuk më impresionon shumë ajo kurba e kriminalitetit që bie, sepse me atë lloj kurbe që bie të kriminalitetit nuk nënkuptoj domosdoshmërisht një arritje spektakolare të policisë. Është një arritje që është produkt edhe i punës policisë, po ndoshta edhe i organeve të tjera që merren me sigurinë dhe rendin, edhe i zhvillimit normal linear që ka vendi, po edhe një qëndrimi qytetar të ndryshëm. Po nga tjetër, se më ngacmoj pak zoti Kreshnik, unë do thoja edhe gjë tjetër që sigurisht ministri ka kriteret e veta të përcaktimit të sigurisë dhe të rendit publik në Shqipëri edhe duhen marrë për bazë, sepse ndoshta janë dhe shkencore, nuk e di, nuk kam ekspert. Janë universale. Çdo vend të botës ka disa parametra bazë. Vrasje, grabitje, nga ana tjetër ministri, unë mendoj që janë disa lloj krime, sidomos ato që kanë të bëjnë me atë që po e quajmë krimi organizuar, që ose nuk zbulohen nga paftësia e policisë ose veprat e këtyre krimeve ndodhin jashtë shtetit, fjala vjen krimet që kanë të bëjnë me rrjetin e drogës, me rrjetin e prostitucionit. Nëse një krim ndodh në Itali, bëhet prej shqiptarësh ose droga prej këtu transportohet atje dhe krimi ndodh atje, unë mendoj që policia shqiptare ka një lloj përgjegjësie. Ose fjala vjen, gjithë ato ngjarjet e fundit që kanë ndodhur janë krime të rënda, kupton, krime që tronditin gjithë shoqërinë, po kërcënojnë pastaj turizm që përmend zoti Beja, edhe biznesin, pra edhe vetë ata turistët kosovarë që do vinë ndaj që janë duke na dëgjuar një pjesë e madhe e tyre. Pra krijohet një lloj klime pasigurie që nuk e nderon policinë. Ne jemi këtu të bëjmë propagandë që ata të mos vinë. Le ta hap atëherë një temë që e preku pak në fillim zoti Spahiu dhe pas të gjithë ju që lidhet me krimin organizuar. Nuk e di nëse zoti Peza është në lidhje drejt për drejt. Besoj që regjia duhet më lidh me zotin Peza që është në një nga studiot. Po zoti Peza, bëhet fjalë duke parë këtë kurb, sikurse e tham, sipas dhënave të Ministrisë së Rendit Publik në rënje, sipas një perceptimi të shtypit në rritje, ose zoti Rama tha një perceptim që vjen nga që ka pasur disa ngjarje të bujshme, që kanë pasur efekt mediatik më të madh se sa vrasjet e zakonshme. Bëhet fjalë për krim ordiner apo bëhet fjalë për një intensifikim të krimit organizuar? Nëse më lejon në parantezë të flas pak për pyetjen e parë, ka dy aspekte, çështja a është intensifikuar apo jo krimi. Ka një aspekt sasior dhe një aspekt cilësor. Aspekti sasior ka të bëjë me atë që në 3 muajt e parë të këtij viti, pak sipas statistikave zyrtare, numri i krimeve është rritur në 150. Është një sasi e vogël e madhe, nuk ka rëndësi, kurse kurba që pam ishte e vrasjeve. Por ajo që mendoj unë që është e rëndësishme në anën sasiore të krimeve është nëse policia i raporton apo jo të gjithë krimet që ndodhin. Dhe e dyta ka të bëjë me anën cilësore. Nëse e preku pak Kreshniku, nëse ka krime cilësisht të mëdha, atëherë nuk mund të ketë shifra sasiore të vogla, por krimi tregon që është intensifikuar. Kjo për sa i përket pjesës parë. Për sa i përket pyetjes së drejt për drejt, unë kuptohet që në Shqipëri ka krim. Jo jap më fjalën se të mbaroj. Po, për krimin e organizuar, jo, thjesht si mund të fshihet një krim që nuk raportohet. Do të drejtojmë çik ignorancën time të paktën. Mund ta fshej policia, po media, po ne të tjerët. Mund ndodhi ndonjë gjë kështu? Jo, ka një Alfred, vetëm një sekond, domethënë, duat vetëm të më shtes për një gjë. Ka rënë krimi ordiner dhe është rritur krimi i trafiqeve, që do të thotë droga luhet në underground, ndërsa xhamat dhe makinat vidheshin mes rrugës. Domethënë, krimi i organizuar është i fshehur dhe unë të më shtes për këtë. Po ti qëndrojmë një herë brenda logjikës. A mund të fshihet një krim? Pyetja e zotit Nano. Jo, shiko, nuk bëhet fjalë për fshehje të krimeve siç janë vrasjet, përdhunimet, rrëmbimet e tjera. Nuk i kisha fjalën për këtë. Për shembull, që zihen dy fshatar me njëri tjetrin dhe kjo nuk regjistrohet. Kjo është normale në një shoqëri që ende nuk ka arritur ato parametra. Mirë, pra, atëherë për statistikat bëhet. Një sekond, pra, ne kemi bërë dhe këtë, më fal zoti Peza, se ju e dini edhe kemi diskutuar bashkë.
bashkë me zotin Ibraj, kur erdhëm në krye të Ministrisë të Policisë, gjetëm që statistikat nuk shtriheshin në të gjitha ato që quhen ngjarje. Për shembull, po shikosh, në Danimark raportohen në një vit 15.000 ngjarje që klasifikohen vepra penale ose çështje civile. Sepse atje edhe kur komshiu bën zhurmë, qytetari e denoncon në polici. Ne kemi zgjeruar bazën e asaj çfarë hyn në statistikat e policisë dhe prandaj është kjo rritje. Pikërisht pra këtë do të evidentoj zoti Kjo rritje është pikërisht pra ka ndodhur që në fshat unë e quaj këtë një rritje pozitive. Nuk raportohet një rrahje midis dy njerëzve. Po jo, u vran për lopën dy njerëz. Po jo, vrasja nuk ka një problem serioz. Jo, ka një problem serioz. Të marrim çështjen e trafiqeve. Nëse një sekond, sepse më ikën linja. Zoti Peza, krimi organizuar. Po, nuk po flisim për këtë. Unë thash që kjo rritje për mua është pozitive, sepse policia vërtet këtë vit po regjistron shumë krime, figurat të vogla krimi në duke, të cilat dikur nuk regjistroheshin, ndërkohë po regjistrohen. Dhe kjo 150 krime janë pikërisht kjo rritje që policia po tregohet shumë më transparente dhe po tregon më realisht atë çfarë ndodh në Shqipëri, po bëhet fjalë për krime të karakterit që tha ministri. Po. Ndërkohë krimi organizuar. Për sa i përket krimit të organizuar, në Shqipëri ekziston krimi organizuar sipas perceptimit tim, dhe kjo varet tani nëse ky krim është vertikal apo horizontal dhe sa vertikal apo horizontal është. Që do thotë? Kjo do thotë që sipas me në Shqipëri ekziston krimi organizuar në shtrirje horizontale. Pra nuk kemi një krim të organizuar në piramid me tavan shumë të lartë siç ndodh në vendet me krim të organizuar siç mund të jetë për shembull Italia. Dhe kjo shihet në evolucion. Për shembull Shqipëria fillimisht kanë qenë shqiptarët kanë qenë qirakët e rrjeteve të krimit të organizuar të Italisë apo të shteteve tjera ku emigruan fillimisht, ku edhe territori i vendit tonë për shkak të luftës në Jugosllavi rreth viteve 94-95 rrugët ballkanike të trafiqeve devijuan edhe nëpër Shqipëri dhe këtu filluan të krijoheshin sindikatat e krimit të organizuar ku shqiptarët bënin transportimin e lëndëve të ndaluara të trafikut ilegal nga kufit toksor deri në Bregdet dhe prej andej pastaj transportimi drejt Italisë. Dhe me kalimin e viteve kanë evoluar dhe krimi organizuar shqiptar sipas mafiologëve dhe organizata prestigjioze ka arritur deri në nivelin e familjeve mafioze. Bëhet fjalë që në disa nga qytetet kryesore të vendit siç mund të jenë, për shembull, nuk Tirana, Durrësi, Vlora, Fieri, Elbasani, Shkodra e ndonjë qytet tjetër, ku janë kristalizuar mbi baza farefisnore, shoqërore, disa familje të cilat kontrollojnë disa nga rrugët e trafiqeve ilegale që kalojnë nëpër territoret e tyre, që mund të jenë të drogës, të prostitucionit dhe të gjitha veprimtaritë e tjera që klasifikohen si trafiqe të tilla. Po, faleminderit zoti Peza. Një koment për fjalën e zotit Peza. Unë çuditem që thoni që ka një trafik, ka një krim të organizuar horizontal, më thënë pa zhvillim vertikal, sepse mu besoj e keni parasysh që vetë zoti ministër në parlament publikisht ka akuzuar dhe ka folë për deputet të cilët janë të lidhur me krimin e organizuar. Zoti Nano, kryeministri dhe kryetari i mazhorancës, publikisht ka folur për njerëz, për politikanë të lartë, për pushtetarë të lidhur me krimin e organizuar. Opozita, unë s'ka nevojë ta sjell më tej sepse ju e dini që ashtu. Tani problemi. O këta nuk janë Shqipëri se kuptojnë, ose pastaj duhet pranojmë që aspekti tjetër që ky krim është në nivelet e ulta dhe është pa mbështetje. Çka unë besoj që opinioni i përgjithshëm dhe te raportet ndërkombëtare dhe tek shqiptarët dhe tek të gjithë që ky krim organizohet, ka përcen kufijt, është vështirë të kapet, është brenda në polici, është brenda në prokurori, është brenda gjyqësor, është domethënë në indet e këtij shteti dhe ky është problemi. Dhe ky ekziston sepse ka kapur nivelet më të larta dhe ky duhet luftuar me urgjencë, ashtu si thot Bashkimi Evropian, po duam që krimi mos të përfshijë shtetin. Ky është problemi. Zoti Rama, a mund thuhet realisht që në Shqipëri janë krijuar tani struktura dhe detyra që quhen familje mafioze? Zoti Fevziu, do të kërkoja ndihmën e zotit Spahiu si jurist për të na orientuar një çik në përcaktimin ligjor të termit krimi organizuar. Atë desha ndërhyrë. Sepse flasim për krim të organizuar dhe orientohemi në një mori ngjarjes që s'kan të bëjnë fare ligjërisht me krimin organizuar. Prandaj tani janë dy koncepte të ndryshme, mafia, krimi organizuar dhe krimi.
tre konceptet ndryshme. Unë do të thoja që për krimin e organizuar ka një debat shumë gjerë të kriminologëve ndërkombëtar, të cilët kanë dhënë definicionet ndryshme. Definicioni më i fundit, i cili është shumë tolerant, domethënë, është ky i Komunitetit Evropian, i cili fut disa element bazë të krimit organizuar, siç janë bashkëpunimi i më shumë se 2 personave, është një platformë dhe një program i caktuar i tyre, një bashkëpunim afatgjatë i tyre, një lloj lidhje permanente me burime financiare, pastrimi i parave, është kontrolli në sektor të ndryshëm, përfshirë edhe mediat, në raste caktuara, përdorimi i dhunës, siç janë grabitjet, rrëmbimi, vrasjet, pengmarrjet, pra këto janë elementet e krimit organizuar. Gjithsesi, nga shumë analistë të ndryshëm të së drejtës penale të kësaj doktrine, është konsideruar që në Shqipëri ekzistojnë grupe të vogla, por në numër disi të konsiderueshëm, në Shqipëri të krimit organizuar. Për sa i përket mafjes, nuk mund të thuhet në mënyrë absolute koncepti se mafja ekziston në Shqipëri, sepse mafja ngrihet mbi disa principe klanore, fisnore, mbi disa rregulla të caktuara, siç është ligji i omertas, i cili i njohur në Siçilinë e vjetër, por gjithsesi dhe koncepti mbi mafjen nuk është më ai koncepti klasik i mafjes siçiliane. Ka evoluar. Më lër ta mbaroj, lutem. Megjithatë ka tendenca të disa grupeve të organizuara, të cilat kuptohet që s'mund t'i themi se cilat janë, të cilat po sofistikojnë mënyrat se si procedojnë në bazë të lidhjeve klanore dhe kanë tendenca të shumta në Shqipëri për shkak të familjes patriarkale e cila është ndërtuar familja shqiptare. Nëse do t'i referohemi Emin Durkheimit, është një nga themeluesit e sociologjisë, periudha që po kalon Shqipëria është një periudhë ku interferencat e tranzicionit politik godasin fort familjen me duke pasur prioritet këta elementet kriminal dhe duke shkuar gjithmonë tendenca drejt krimit organizuar dhe drejt ndërtimit të familjeve mafioze. Por gjithsesi ka dhe një problem tjetër. Grupet kriminale shqiptare, grupet e organizuara, kryesisht ku është dhe elementi themelor, kanë networkun ndërkombëtar dhe kryesisht operojnë në perëndim. Pra, dihet qartë që ato janë edhe pjesë e bashkëpunimit të familjeve mafioze italiane, apo e mafjeve të caktuara në rajon. Dhe greket, paktën së fundit në zona shtëpi greke. Dhe kjo përsa i përket, por operojnë dhe në Shqipëri. Dhe ndryshimi është ky. Nëse Shqipëria ka qenë deri dje vetëm vend tranzit, përfshi për trafikun apo për probleme tjera, sot Shqipëria është dhe vend destinacion, edhe vend tranzit, por edhe vend prodhues. Pra, Shqipëria për shembull le të themi për marijuanën mban monopolin e prodhimit marijuanës në rajon. Po, zoti Nano, kishit diçka? Shumë shkurt. Nuk e di, për kufizimi që dha zoti Spahiu, i cili është shumë ekspertson lidhur me këto gjëra, më duk pak i thjeshtuar sepse i bie që mjaft janë 2 njerëz, të cilët kanë një projekt kriminal në kokë dhe kanë mendje të ushtrojnë dhunën, edhe quhen kemi argumente për të quajtur rrethën e krimit organizuar. Jo, thash disa elementë tjerë. Dhash disa elementë tjerë. A të elementet bash? Po, është domosdoshme që pastrojnë para, për shumë. Është domosdoshme që të përdorin dhunën, bëjnë grabitje, sigurisht. Pra, janë të gjitha duhet... Edhe nuk kam për thënë ndonjë gjë të madhe në lidhur me këtë argument, por duhet të them këtë që unë me thënë drejtën nuk jam i sigurt dhe nuk e di mirë nëse ekziston krimi organizuar, ose sipas konceptit që kisha në kokë para se të hyja në këtë studio dhe sipas pasurimit që i bë këtij koncepti ju dhe të tjerë të përgjithësi, akoma nuk arrim përfundimin që ka krim të organizuar apo s'ka, ka rrjete të tilla apo s'ka, por kam përshtypjen që shoqëria shqiptare, duke pas parasysh nga ana tjetër edhe zhvillimin që Shqipëria ka pasur këto mënyrën se si është ka ecur jeta politike, jeta ekonomike, sociale, varfëri e madhe etj etj, por duke pas parasysh edhe konstitucioni shpirtëror shqiptarëve, duke pas parasysh që shoqëria shqiptare ka një strukturë klanore, ka një strukturë tribale, sidomos në zonat caktuara,
mendoj që ekziston shumë rreziku që mafia të konsolidohet. Dhe këtë rrezik e shton më shumë pastaj roli i një politike të keqe, si kjo që e kemi, pak a shumë këtu në Shqipëri, edhe në këtë kuptim do thoje që ne duhet të ruhemi shumë. Sepse edhe fenomeni që italianët e quajnë omerta, në shoqëri si shoqëria shqiptare, mund të zhvillohen edhe mund të shtrihen fare. Doja vetëm një element sqarus, një element sqarus. Jo vetëm një element sqarus. Dy shqiptar kanë qenë pjesëmarrë të Sakra Corona Unitës. Ata vuajnë akoma burgun prej vitesh. Dhe ata në burg ku janë, marrin rrogë, marrin para nga kjo organizat mafioze. Do më thënë, këto janë principet dhe regullat të cilat ndërtohen në një organizat mafioze. Do më thënë, janë shumë të sofistikuara se sa krimi organizuar. Se kisha zotë Rama. Jo, pyetja ime shumë e drejtë për zotë Rama. A ekziston krimi organizuar në jo më kot kërkova mendimin e zotit Spahiu që për të orientuar cili është kuptimi ligjor i krimit organizuar, sepse pak a shumë është edhe kuptimi në ajo çfarë ka kod ynë penal. Parë me këtë sens, element të shfaqjes së krimit organizuar në vend ka. Rasti më i fundit, për shembull rrëmbimi i nipit të zotit Shehu, është një rast që vlerësohet edhe ligjërisht si një rast i krimit organizuar i bashkëpunimit të një grupi njerëzish me një qëllim të caktuar. Njëri vjen nga Italia, organizon grupin, infiltron dhe polici brenda, komunikohet, rrëmbet, fshihet etj, pra që s'po syn detaje. Ose rastet e trafikut të drogës apo të trafikut të qenieve njerëzore janë përgjithsisht kanë element të krimit organizuar, sepse nuk mundet të funksionoj një sistem i tillë pa këtë organizim paraprak të njerëzve që përbëjnë grupin. Dhe pikërisht sepse është kështu, ndryshe ne do të bënim demagogji, kemi tërheqje vëmendje nga partnerët tanë europian dhe amerikan, kemi dhe angazhimin për të luftuar me vendosmëri shfaqjen e krimit organizuar. Vetëm dua të shpjegoj, dua të them një gjë që shpeshherë perceptohet si një detyrim vetëm i policisë ky problem. Policia është aktor i rëndësishëm me përgjegjësi ligjore dhe me akses për shkak se është shërbim në publik dhe për publikun, por është veprimi i një morie aktorësh të tjerë ligjor, prokurori, gjykat, shërbim informativ, i një morie aktorësh të tjerë të organizimit të shoqërisë, institucionet e tjera shtetërore ose organizata jo qeveritare, për shembull vetë qendra që ka zoti Spahiu është një instrument shumë i rëndësishëm në komunikimin dhe në orientimin e policisë tek ngjarje që për arsye edhe subjektive ajo nuk arrin dot t'i njohë apo t'i zbardh, për të thënë që i gjithë ky mori aktorësh ka të njëjtën përgjegjësi përpara vendit, përpara qytetarëve, në fundit për të plotësuar dhe për të bërë secili detyrimin e vet. Në këtë aspekt, unë e kam thënë dhe i qëndroj asaj që kam deklaruar në parlament, që fije të veprimtarisë së këtyre njerëzve, të këtyre grupeve, vinë deri në mjedisin politik apo deri në nivelet e administratës së lartë shtetërore. Sa kërcënues është për shoqërinë? Ju kam thënë edhe në një bisedë që kemi patur, zoti Fevziu. Nuk e them për demagogji dhe madje janë raste që mund të provohen. Njerëz që me automatik në dorë në krye të një grupi të armatosur kanë sulmuar komisariate policie, i kam gjetur të emëruar shef krimesh në një sektor të caktuar, në një rreth të caktuar. Në kohën që në pushtet ka qenë Partia Socialiste, nuk po flas për, dhe janë ndëshkuar, janë kryer veprime ligjore deri në urdhër arresti apo deri në arrestime të personave të tillë, që edhe këto janë të gjitha të dokumentuara, se janë pjesë e angazhimit ton qeverisës për ta luftuar krimin dhe krimin organizuar edhe brenda radhëve të policisë, edhe brenda radhëve të administratës, 10 punonjës të administratës, doganier deri në nivelet larta, funksionarë të Ministrisë së Rendit apo të tjerë, janë çuar përpara drejtësisë për të ndëshkuar për këtë gjë. Por çfarë ndodh? Le të kthejmë vëmendjen tek parlamenti. Ka në parlament, do jemi përpara zgjedhjeve lokale, grupe deputetësh që vinë nga radhët e atyre që quhen të fortët. Nuk kanë asnjë kontribut intelektual, asnjë vlerë intelektuale, përveç faktit që për shkak të parave që kanë, apo të njohjeve që kanë mundësi të manipulojnë një opinion të caktuar dhe të fitojnë vota. Dhe nuk po flas këtu i PS-s apo i PD-s. Unë jam përfaqësues politik në qeverisje dhe jam i detyruar të sjell një shqetësim politik, sepse nëse kemi të bëjmë me, ku diun, 3, 4, 5, 10, nuk e po jap një definicion, ky rrezik
do të vi duke ushtuar nëse politika pa dallim nuk distancohet nga kriteret e përzgjedhjes së këtyre njerëzve, të cilët vinë dhe bëjnë presion mbi policinë, që nga mënyra e sjelljes në rrugë, thash nuk e justifikoj në asnjë rrethan atë çfarë është defekti i policisë, por kur një deputet, një zyrtar, një ministër, një zëvendës ministër kalon, nuk respekton policin në rrugë, që është shteti, është ligji, rregullat e qarkullimit, kur në makinën e tij qarkullojnë njerëz që janë në kërkim nga policia, kur policia shkon ta kap këtë person dhe ai ka imunitetin e njeriut që e mban në makinë, ose po ju them një rast sepse e kam konsumuar dhe me deputetin përkatës. Ne ndiqnim një makinë që dyshoi në rrjetin e trafikut të drogës. Rastësisht makina bën karambol, vret dikë dhe ndryshon devijimi i objektit të punës së kësaj makine. E verifikojmë dhe na del në sketë makina në emrin e një deputeti. Pavarësisht se deputeti, po s'ka rëndësi cili është, pavarësisht se deputeti është i një partie të opozitës, unë e thirra dhe i kërkova shpjegime dhe më del që nuk është makina ime, tha, po makinën time, makinën në emrin tim e ka bler filan Fisteku, me që deputeti ka të drejtën të fusë një makinë pa dogan. E ka bler, thot, filani që ka qenë një ish deputeti Partisë Demokratike dhe ai tjetri. Dhe i thash, sqaroje këtë rrethan, sepse në një rast të dytë nuk do të kesh më mirësinë apo dashamirësinë time për të pyetur, sepse institucioni shtetëror është i detyruar të veprojë. Dhe gjeta mirëkuptimin e deputetit në fjalë për ta zgjidhur problemin. A mundet tani pikërisht, se këto nuk qëndrojnë tani. Në qoftë se një ministër thotë që e ka ose ka dashamirësinë time një njeri i cili shkel ligjin, atëherë ky shtet s'ka për të bërë. Ore nuk që ai, se të qe makina e tij do të shkuar në ligje, por që makina e tij dhën një tjetër. Mos bëni insinuata pasaj që ky deputeti i Partisë Demokratike, ish deputeti i Partisë Demokratike, janë të inkriminuar. Zotri emri në prokurori. Po s'është, nuk është kaq e thjeshtë çështja dhe emri. Unë po thash. Tani unë nuk dua të kap. Ore po të që deputeti që ishte makina e tij do ta kisha sjellë në parlament. Çfarë ndodhi? Ai tha që vërtet është bler me emrin tim kjo makinë. Po unë e kam thënë filan Fistekut. Shiko, unë ezitoj të përmend shumë raste për cilat ka fol shtypi se do të duket sikur unë dua të bëj propagandë. Ore po flas me një fakt real, jo me fakte propagande. Pikërisht. Insinuatat tuaja që janë të inkriminuar këta një deputet dhe një ish deputet i Partisë Demokratike, në një kohë që s'kan lidhje fare me një krim, siç thoni vetë. Ore makinë kishte drogë, po të them. Personi ndiqej, absolutisht atë. Ore personi ndiqej si trafikant droge. Atëre fol për personin. Ashtu. Tani çfarë do them unë në raport, unë po të flas si qytetar. Po, qelloi një polic. Po. Edhe është rast flagrant. Unë po të them, absolutisht dakord me ju për atë, deputeti, jo ato, apo pushtetarin në përgjithësi. As atë semaforin nuk kap se ta shkeli në dallim nga qytetarët e tjerë. Absolutisht dakord me ju. Edhe ministra, dhe ju ministri Rendit. Absolutisht e papranueshëm, plotësisht dakord për atë. Tani problemi unë po e shikoj si qytetar. Ne shikojmë nga lajmet, nga këto që her pas here kanë filluar në Shqipëri të kthehen në sajt bashkëpunimit që ka shteti shqiptar me shtetet e huaj, persona të inkriminuar të kërkuar nga Interpoli, nga autoritetet zyrtare shqiptare. Është një efekt pozitiv, por ama është një dëshmi që shtetet e tjera funksionojnë dhe mbi kërkesën e Shqipërisë çojnë filanin të cilët në Shqipëri janë të dënuar për krime të kryera. Shumë pozitiv. Shikojmë aspektin e kundërt. Lexojmë që filani dhe ju vetë keni folur për Mirin e Xhikës, ka qenë në skedat tona e tjera, rasti i Beratit, raste të tjera, persona të cilët në gjykatat evropiane janë dënuar në Shqipëri, ndërtojnë, kanë prona, kanë ashtu lirshëm. Ka që e vështirë është që ashtu si shtetet e tjera na përgjigjen ne. Ti themi Italisë, ore zotrin, na jepni një listë kush janë njerëzit nga Shqipëria që janë dënuar nga gjykatat në Itali, që ne t'i kapim këtu. Se s'ndodh kjo. Është bërë dhe kjo. Megjitherë, fakti që ne nuk kemi asnjë lloj informacioni të drejtim. Për këtë gjë dhe prandaj flisnin në parim. Është pikërisht, ja, po flas në parim, domethënë se kjo është një dëshmi që këtu nuk ka dhe kjo dëshmi lidhet me atë çka deklaroi ambasadori amerikan Pardje, apo çfarë thot raporti, që këtu krimi ka një mbështetje zotni. Dhe jo pa qëllim, ambasadori i një shteti të madh, një shtet dashamirës me Shqipërinë si është Amerika, në takim me prokurorin në Durrës Pardje, thotë që qeveria të kapi krimin, të luftoj krimin dhe ata që janë pas krimit. Ku shtat kundërtën? Urdhëro? Ku shtat kundërtën? Për këtë gjë po flasim të gjithë. Dhe Ja, këtë gjë po këtu është. Domethënë ka kontingjent, ka diçka që është pas këtij krimit që shohim. Ky është fenomeni. Dhe këtë duhet ta pranojmë, mos themi që s'ka vertikalisht, por ka horizontalisht. Të mos vëmë dyshim edhe këtu që jemi ne. Ja pra, edhe këtu që jemi ne, edhe në dyshim ka apo s'ka krim të organizuar në Shqipëri. Por zoti, gjitha raportet flasin për krim të organizuar. Ne si shqiptarë ne ndjejmë gjithandej.
Unë po them, goditja e biznesit nuk është ndryshe, u vranë dy njerëz se kanë gjak njëri me tjetrin. Është pjesë e psikologjisë shqiptare, problem tjetër. Dhe Miri Gjikës u vra për shkak të biznesit. E thoni unë se thash unë. Jo, mos thoni këtë gjë. Unë po them, në qoftë se një siç është rasti, ai thotë kam 75% të çimentos. I rëmbejnë nipin. Më tha kur e takova, më pyetën goca, tha ç'të bëjmë babi, do vim ne ndonjëherë në Shqipëri? Unë po them të nesërmen e vrasi sa aty te hekurit. Të nesërmen aty unë kam qenë kisha lënë një kafe me një biznismen këtu në Tiranë, merret me ndërtime. Ishte i shokuar, më tha jam takuar me 2-3 shok sot, jemi të traumatizuar. Sepse ideja që ti me që ke para të njohura publikisht, sepse punon dhe të rëmbejnë fëmijët dhe ti mos mrohesh dot, është e tmerrshme. Dhe çfarë do të bëj? Deduksioni më i thjesht, ajo që thaj, unë tha, unë të ikin nga Shqipëria. Se unë këtu më rodh paraj. Tani, kjo pse ndodh? Këtu nuk ka një përpjekje të vërtet, një vullnet të plot për ta luftuar krimin në të gjitha nivelet, që të japi rezultate të prekshme siç thot raporti. Dhe pikërisht vullneti politik vihet në dyshim në raportin e BE-s. Dhe unë besoj që ky nuk është një gjë e thënë nga njerëz që s'marrin vesh, është thënë ka qenë një grup prej 10 specialistësh policisë, ju e dini fare mirë, që ka ardhur dhe ka punuar dhe brenda strukturave tuaja dhe që kanë bërë atë raport të rezervuar me gjëra shumë konkrete dhe nga profesionistë. Kur flasim për vullnet politik, nuk parakuptojmë automatikisht vullnetin e qeverisë. Vullneti i gjithë klasës politike. Dhe duhet ta shikojmë problemin realistik. Përgjegjësi është ekzekutivi në çdo vend për çdo. Jo, flasim, po mirë, vullneti i klasës politike. Dgjoj, tash un po flas. Jo, dakor. Vullneti i qeverisë. Nëse gjykoni që është mungesa e ligjeve. Jo. Po flas për këtë. Por opozita nuk ka për detyrë vetëm të bëjë ligje. Ka një pjesë të opinionit që ajo e përfaqëson. Është pjesë e rëndësishme e aktorëve politik të një vendi në të gjithë frontin që krijohet në luftë kundër krimit të organizuar. Pra, gjykoni që është opozita fajtore përgjegjëse. Absolutisht nuk po them këtë gjë, po më kuptoni çfarë dua të them. Pra, kur flasim për vullnet politik, do të thotë që ky vullnet politik duhet shoqëruar dhe me veprim konkret që mbështet veprimin e ligjit. Dhe veprim konkret do të thotë të mos nxitosh, të interpretosh para se sa të flas prokurori apo gjykatësi apo eksperti policisë, të mos nxitosh të japësh definicione që nuk janë të vërteta për shkak të mungesës së informacionit më së paku apo për shkak të vullnetit negativ më së shumti. Dhe këtu demonstrohet realisht ajo, ju e dini, unë kam qenë vetë shumë bashkëpunues dhe jam bërë pre e akuzave, mirë unë si person, por policia e shtetit vrasëse kriminele 2 në momentin kur ndodhi ngjarja e rrëmbimit të nipit të zotit Shehu. Dhe kur u zbulua dhe shpëtoi fatmirësisht djali i tij, sepse do të ishte një turp i madh për policinë, askush me përjashtim të familjes dhe të vetë atij zotërisë, në parlament nuk tha falenderojmë policinë për veprimin, operacionin e suksesshëm dhe të guximshëm që bëri. Të kërkonte ndjes paktën publikisht, pa thënë më fal, por duke evidentuar këtë që bëri policia. Askush nuk thot atë që ka bërë. Me rastin e fundit. Policia është mbështetur nga opozita vazhdimisht. Na ndodhi para një javë 10 ditësh që një skaf me klandestin vajti në brigjet italiane. Në vend që të shikojmë me shqetësim çfarë nuk funksionoi që u riçfaq ky fenomen, edhe nga opozita, të kërkoheshin shpjegime nga unë si ministër, çfarë ndodhi? Pse nuk funksionoi radari? Pse nuk funksionoi bashkëpunimi me palën italiane etj. Një minutë. Po ato 2 raste pra po të them. Në vend që thoshte kjo u tha me ngazëllim të madh, sikur u zbulua një gjë e mrekullueshme, që ja filluan trafiqet. Dhe kujt i shërben kjo? Përveç se akt negativ në dëm të imazhit të Shqipërisë. Ky është vullneti politik. Citoj vetëm atë për dëshirën për vullnetin, se me që po flasim për vullnetin politik. Po citoj vetëm nga komisioneri Kris Paten. Publikisht e keni të shkruar, po doni ja jap dhe ne. Ka një më pak vullnet politik se sa ne do të shikonim që të kishte. E ka thënë 26 mars 2003. Pra, ka më pak vullnet politik se sa ne do në luftimin e krimit të organizuar. Sigurisht që ashtu. Ja, pra, vullneti politik flitet nga ekzekutivi sepse nuk më luftohet krimi organizuar as nga opozita, as nga opinioni publik, nga shoqëria civile. Nëse nuk jemi të gjithë në një front kundër krimit dhe krimit organizuar veçanërisht, atëherë gjithmonë do të ketë një xhep ku do të rrjedh ky fenomen. Po. Le të lidhemi regjia të bëj gati spotin e shkurtër publicitar të kompanisë Vodafone dhe me njëherë mbasaj do të kthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë bisedë për Rendin Publik dhe luftën kundër krimit dhe krimit të organizuar në Shqipëri. Shpresoj që do kem konsensusin e gjithë të ftuarve në studio dhe zotit Peza që po na ndjek nga një tjetër studio të televizionit Klan për t'i dhënë fjalën zotit Hysa në Kosovë, meqense
besoj që ky tensionimi situatës tu do të reflektohet negativisht atje. Zoti Hysa, do të më falni që nuk kam pasur mundësi t'ju jap më parë, por besoj e pat që ka mjaft ritëm biseda në studio. Do doja dija pyetjen tuaj. Nuk ka asnjë telashe Blendi, në rrjedhë sipër të bisedës suaj ju përmende dhe relacioni turizmi siguria. Unë do të fokusohem pikërisht tek turizmi dhe siguria. Sipas njohurive tona në Kosovë mbretëron një interesim i jashtëzakonshëm tek qytetarët që të verojnë në Bregdetin shqiptar. Desha ta pyes ministrin Rama se çfarë ka ndërmarrë ministria që ai drejton, që këta turistë të ndihen plotësisht të sigurt në Bregdetin shqiptar. Po. Faleminderit për pyetjen. Së pari dëshiroj t'ju përshëndes edhe t'ju ftoj të kuptoni këtë debat si debat brenda shtëpisë. Pra ne me njëri tjetrin mund të diskutojmë edhe mangësi dhe problemet që kemi, po as pak për të përhapur panik apo pasiguri për sezonin që vjen dhe për gjitha të klim të mikpritjes dhe të relaksimit që krijon dhe ofron Shqipëria edhe për vëllezërit kosovar. Duke u orientuar drejt për drejt tek thelbi i pyetjes tuaj, më lejoni të flas pak më shumë se sa thjesht për masat specifike të Ministrisë së Rendit, meqense unë jam antar i qeverisë, dhe qeveria në disa mbledhje të posaçme gjatë ditëve të fundit ka shqyrtuar pikërisht problemet e kushteve tërësore që krijohen për sezonin turistik, në mënyrë të veçantë për qytetarët shqiptar që vinë nga Kosova, që kanë të bëjnë me masa specifike, pikë së pari që lidhen me sigurinë publike në rrugë, në mjediset e akomodimit, në zonën turistike veçanërisht, duke shtuar shërbimin dhe duke krijuar mundësi komunikimi dhe orientimi të qytetarëve që në momentin kur ata mbrin brenda teritorit të Shqipërisë për kontakte me policinë dhe me institucionet e tjera që ju ofrohet ky shërbim. Pra, përveç përmirësimeve infrastrukturore në rrugë kryesisht për të lehtësuar kalimin, policia do të jetë permanente në pika kontakti fikse dhe mobile për të ofruar këtë shërbim në akset kryesore, sidomos nga Kuksi, nga qafë Morina në Durrës, Vlorë, Sarandë dhe nga qafë e Thanës në të njëjtin destinacion. E para, e dyta, unë me një grup të posaçëm punën në Ministrinë e Rendit po shikoj lehtësimin e procedurave formale burokratike të hyrjes në kufi. Pra, me qëllim që të kenë sa më pak bezdi qytetarët dhe të bëhen ato formalitetet që janë të domosdoshme për identitetin e personit që hyn dhe jo në detaje që janë të bezdishme dhe për të cilat unë kam patur edhe sugjerime dashamirëse nga vetë qytetarët të Kosovës. Gjithashtu, janë porositur pikat e kalimit kufitar veçanërisht dhe strukturat e policisë në hyrjet të teritorit të Shqipërisë për të patur shërbim që shoqëron grupe apo karvane me makina që vinë apo me autobus që vinë për të pushuar në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë rrugës. Ndërkaq, përveç masave të karakterit policor që kanë të bëjnë me parametrat normale të sigurisë, Rendit Publik, janë dhe një sër masash të tjera që kanë të bëjnë me infrastrukturën turistike, me infrastrukturën e shërbimeve të furnizimit me energji elektrike, të furnizimit me ujë, të sistemit të akomodimit, të cilat janë në kompleks masa shumë më të mira nga një vit më parë dhe unë shpresoj e besoj që pikërisht, jo vetëm për shkak të këtyre masave, por për shkak të konstitucionit shpirtëror, për shkak të atyre lidhjeve që nuk mund të tjetërsohen, fluksi i qytetarëve shqiptar nga Kosova që do të vinë në Shqipëri do të jetë shumë më i madh se një vit më parë. Ajo çfarë siguroj unë është korrektesë dhe qytetari në shërbimet e policisë dhe mundësi kontakti deri me ministrin, me kabinetin e ministrit për çdo rast të abuzimit në detyrë apo të bezdisjes së qytetarëve në pikat e kalimit kufitar apo gjatë gjithë akseve rrugore dhe në mjediset ku do të jenë të vendosur në shërbimet që ofron policia dhe Ministria e Rendit në mënyrë të përgjithshme. Pra, më mbetet juftoj të pa suggestionuar nga klima e debatit, sepse ky debat është për ta përmirësuar situatën dhe jo për të thënë që këtu po ndodh në gjullurdi apo është kaos. T'jeni të sigurt që do t'jetë shumë më mirë se sa një vit më parë. Po, Zoti Beja kishte diçka zoti Hysa? E vërtetë është që unë e përmenda turizmin dhe nuk kisha parasysh turistët kosovar, kisha parasysh turistët e huaj, të cilët janë edhe një burim, po sigurisht, evropian, amerikan,
të cilët janë edhe më të kamur, kështu që mund të ishin, ose janë më shumë objekt i krimit, sigurisht. Ne këtu në studio diskutojmë në radhë parë për krimin e organizuar, për krimin që mbështetet. Dhe unë nuk shikoj në një arsye që të jenë objekt kosovarët që vinë në Shqipëri për të kaluar pushimet të krimit e organizuar që është në Shqipëri. Kështu që unë nuk shikoj kërcënim për kundrazi, unë jam i bindur që gjithë shqiptarët janë shumë dashamirës me gjithë vizitorët që vinë prej Kosovë për të kaluar pushimet në Shqipëri. Zotë Nano? Kosovarët që po na dëgjojnë kanë frikë se do ta marrin gjithë fjalën e Ramës si një propagandë pase politike. Kështu që unë po ndërhyj si njëri jo politik këtu në studio dhe për të garantuar një dhe një gjë, dhe këtu s'është problemi sa me qeverinë. Bile, po ju them kosovarëve që qeverinë vazhdojmë ta kemi shumë të keqe. Por Shqipëria është shumë e stabilizuar se sa vjetë. Siguria dhe Rendit Publik janë shumë më mirë se sa vjetë. Vazhdojmë të kemi probleme tjera me energjinë elektrike, me sistemi shëndetësor, me probleme tjera që kanë lidhje me turizmin, por Shqipëria është më e qetë dhe më e sigurt se sa vjetë. Zotë Hysa, pra me i qeveri më të keqe, me i turizëm më të mirë, shpresoj që këtë vit do kemi më shumë kosovarë. Absolutisht që e gjitha kjo, më falë Zotë Hysa, absolutisht që thashe, gjitha kjo është, edhe kur diskutojmë për këto probleme, janë të lidhura dhe me situatën në Kosovë, absolutisht, dhe me qënë se thash, ne po diskutojmë si brenda një shtëpie, do të dim të administrojmë dhe problemet si brenda një shtëpie, pas një sens paniku apo keq kuptimi. Po, Zotë Hysa, kishte Jo, dhe përvoja e vitit të kaluar tregon se shumica them absolute e qytetarëve të Kosovës që kishin rastin të Veronin vitin e kaluar në Shqipëri, kanë pas përshtypje jashtëzakonisht mira. Dhe unë falenderoj ministrin e Rendit për këto informacione të thukta dhe fundja kjo është në interesin e gjithë kjo që qeveria dhe që Ministria e Rendit do të ndërmerr. Fundja është në interes të dyanshëm të kombit. Faleminderit, Zoti Ministri. Ja plotësoj mendimin Zotit Nano, edhe nëse propaganda detare dhe shqiptare ngjanë si politike, unë do të isha i lumtur të ishin të bashkuara gjithmonë këto. Faleminderit Zotë Hysa, faleminderit që ndërhyt në këtë emision. Shpresoj që turistët kosovarë kësaj here do të jenë më shumë sa kanë qenë vjetë, që ka qenë nga surprizat më të mëdha edhe për gjithë shoqërinë shqiptare fluksi i tyre. Ndërkohë, duke kthyer në bisedën e drejt për drejt, pak më parë Zoti Rama në fillim të këtij emisioni unë quajta intensifikim të krimit dhe natyrisht të krimit dhe të krimit të organizuar. Do doja të ju bëja tani të shihni një material filmik lidhur me ato që quhen vrasjet e bujshme, perceptimi i atyre që quhen vrasje cilësore dhe fakti që pjesa më e madhe e tyre kanë mbetur pa u zbuluar. Besoj që stafi i emisionit ka përgatitur një material të shkurtër filmik për këtë drejtim. Po. Se një vit e gjysmë një numër vrasjesh të bujshme kanë troditur kryeqytetin duke mbetur shumica e tyre pa autor. Seriali i vrasjeve të bujshme pa përgjigje ka nisur në dhjetor 2001. Më 19 dhjetor 2001, Rizat Çeço, bosi i firmës së prodhimit të këpucëve Miral, vritet në afërsi të lagjes së tij nga dy të panjohur. Ngjarja mbetet e pazbuluar. Më 4 mars të vitit 2002, Gjevahir Malaj, kambist, merret peng në qendër të Tiranës. Gjendet i vrarë me një plumë në kokë tek tunelet e tankeve në Tufin. Autorët enigm. 1 prill 2002. Eralda Shorva vritet pranë urës së Lanës nga një i pa identifikuar. Ngjarja mbetet e pazbardhur. Më 9 nëntor të vitit 2002, Arian Zeneli, i njohur me novkën Gaforja, vritet tek stacioni i fundit i Tiranës së Re. Ngjarja mbetur pa autor. 30 nëntor 2002. Rushdi Bale, i njohur me novkën Rushi, vritet në po të njëjtin vend. U përfol si hakmarrje për Gaforen. Ngjarja pa autor. Më 20 dhjetor të vitit 2002, Fatmir Dautaj dhe kamarierja e lokalit të tij vriten pranë gjykatës së Tiranës. Ngjarja pa autor. Më 31 dhjetor të vitit 2002, Ardian Veseli, shofer në shërbimin parësor pasi thirret në telefon, merret peng në makinën e tij dhe vritet në Babru. Ngjarja pa autor. Më 13 janar të vitit 2003, Salit Ivari, sekretari i përgjithshëm i komunitetit musliman, gjendet i vrarë me armë me silenciator në zyrën e tij. Hetohet në disa rrethet të vendit. Ngjarja pa autor. Më 6 mars të vitit 2003, profesori Ylli Pangos i vjet granat në garazhin e panesës së tij dhe plagoset. Ngjarja pa autor. 29 mars 2003. Fatmir Rama vritet ndërsa ndiqte ndeshjen Shqipëri-Rusi në lokalin e tij. Ngjarja e pazbuluar. 9 prill 2003,
Florian Vila, bosi i tregtisë së hekurit, vritet para derës së vilës së tij. Ngjarje e konsideruar shumë e errët për të zbardhur. Pra rreth 19 raste vrasjesh edhe një plagosje e profesorit Ylli Pangos, cilat kanë mbetur pa autor që të lënë të besosh që nuk bëhet fjalë thjesht për krimin ordiner, por për krimin organizuar. Kishte diçka zot Spahiu? Po, kisha diçka. Po. Është një atmosferë e krijuar në Shqipëri, e cila atmosfera që ka krijuar perceptimin e cila i përngjan situatës së Sicilisë para disa viteve, ku operonte ligji omerta, që ishte ligji i heshtjes. Pra, në Sicili ndodhnin vrasjet mes Palermos, i shikonte gjithë qyteti dhe kërkush nuk fliste, kërkush nuk dëshmonte, sepse personat të cilët kontrollonin krimin ishin aq të fuqishëm sa kishin autoritet mbi shtetin, kishin autoritet mbi shoqërinë dhe kishin imponuar shoqërisë ligjin e heshtjes. Pak a shumë e njëjta gjë po ndodh në Shqipëri. Nëse do të themi që është duke bërë lidhje me gjithë pyetjet, do të themi nëse është intensifikuar apo jo krimi, do dalim në një konkluzion. Rofeja është një kriminolog francez i cili ka parashikuar 4 vjet më parë, ka thënë, në Shqipëri do të vijë një moment që do të krijohet një qetësi artificiale. Dhe shumë shpejt autoritetet do të deklarojnë që e kanë mposhtur krimin, duke deklaruar të dhëna mbi këtë. Por kjo nuk do të jetë gjë tjetër, thot ai, vetëse imponimi që do t'i bëj krimi organizuar, krimit ordiner, duke i vënë zapata, duke i vënë në kontroll. Pak a shumë në Shqipëri po ndodh e njëjta gjë. Çdo kush i njeh kriminalët me emër, të cilët kanë ngritur biznese shumë të mëdha në vend dhe çdo kush hesht. Heshtim ne sot këtu, hesht media, hesht politika, hesht shteti, heshtim partitë politike, hesht çdo kush. Problemi është i tillë. Cilat janë masat që duhet merren? Nëse do të vinim në ballans shtetin dhe krimin, unë do të thoja që nëse do të kërkonim llogari se çfarë po bën shteti, është si ti kërkosh një skuadrë të kategorisë 3 që të mundi kampionen e kategorisë parë. Ky është krahasimi që mund të bëhet mes shtetit dhe duke bërë gjithmonë zgjidhjen se kritika t'japim alternativën. Në Shqipëri duhet gjithmonë analistët japin një vlerësim dhe një konkluzion. Të goditen peshqit e mëdhej. Jo, kjo është politikë e gabuar. Në Shqipëri ka ardhur momenti që duhet ndjekur politika dhe strategjia e Gjulianit, i cili e mori New Yorkun në një qytet me banda kur nuk ecej mes qytetit dhe ndoqi politikën e xhamave të thyer, që do të thotë filloi reprezaljet dhe filloi dhunën e shtetit, dhunën e forcës ligjit tek ata të cilët kryenin deliktet më ordinere, të cilët kryenin sepse nëse shoqëria nuk do të shikojë që shteti jo pa aty do të dalë. Nëse shoqëria zoti Spahiu, edhe konsensus politik ai lloj aksioni. Pikërisht aty duhet dalë. Nëse shoqëria nuk do të shikojë që shteti ka autoritetin që të vendosi drejtësinë edhe te krimi më ordiner dhe te kontravajtjet penale, gjithmonë do të ketë humbje të thellë të besimit që shteti do të ketë fuqinë që të godasi krimin. Sepse sot çdo qytetar i këtij vendi mendon që krimi ka mbështetjen e politikës dhe ka lidhje me politikën. Po. Zoti Peza, të bëj një tur pastaj zoti Rama ty jap fjalën në fund. Zoti Peza, si shpjegohet fakti që një pjesë e madhe e këtyre vrasjeve ju keni publikuar dhe gazetë kanë mbetur të pa zbuluara? Unë mendoj se është një moment ku krimi i organizuar dhe krimi në përgjithësi është sofistikuar në Shqipëri dhe është pikërisht ky moment ku rritja cilësore e këtij krimi ka ecur, le të themi, me progresion geometrik, ndërsa rritja cilësore e strukturave antikrim, profesionalizmi i tyre dhe rregullat që rregullojnë punën e përditshme të tyre kanë ecur me progresion aritmetik. Dhe në këtë mënyrë krimi është shkëputur nga niveli i strukturave antikrim. Në këtë moment do të thënë që në Tiranë, sidomos sepse pjesë më madhe e këtyre krimeve në Tiranës, nuk janë futur një pjesë e rretheve. Janë vrasje që kanë ndodhur në kryeqytet. Pikërisht pra, dhe është për tu çuditur se ka një vazhdimsi gati një vjeçare në eliminimet të tipit mafioz, sepse të gjitha këto që u përmendën nuk janë patjetër vrasje mafioze, por të tipit mafioz ku ka element të mafjes në mënyrën e ekzekutimit e tjera. Problemi është që Shqipëria aktualisht nuk ka
një hartë të saktë të gjithë rrjeteve të krimit të organizuar, siç ndodh për shembull në Bullgari. Para një jave, presidenti Parvanov ktheu mbrapsht nga ministri i rendit i Bullgarisë, sepse ne jemi pak a shumë në situata të ngjashme ish vende të dala nga komunizmi dhe që synojmë dhe të aderojmë në institucionet euroatlantike, i ktheu mbrapsht një raport për krimin e organizuar ku nuk ishin përcaktuar me emër dhe mbiemër grupet mafioze, elementet mafios, kapot mafios, peshqit e mëdhej. Dhe presidenti paralajmëroi të gjitha strukturat, qofshin ato të rendit, shërbimit sekret dhe të prokurisë bullgare, që Bullgaria nuk do t'i zgjidhë kurrë problemet me krimin e organizuar pa u konfrontuar me bosët e mëdhenj. Pra, elementi i parë, duke perifrazuar këtë gjë dhe duke e kthyer në kontekstin shqiptar dhe me ngjarjet në Shqipëri, pra sipas meje është urgjente të përcaktohen në mënyrë zyrtare nga organet që kanë për detyrë ta bëjnë këtë gjë, një hartë të plotë dhe të saktë se kush janë grupet kriminale shqiptare, qofshin këto mafioze ose jo. Kush janë kapët e tyre, kush janë raportet e tyre me politikën, me politikanët dhe atëre mbas kësaj duke u identifikuar në mënyrë zyrtare, nuk po them publike, por sepse për shembull për të dalë emrat e familje mafioze në Itali u deshën 30 vjet dhe aktualisht ka një tjetër situatë. Po megjithatë në Serbi nuk u deshën më shumë se 1 vit e gjys. Po, 1 vit e gjys dhe nuk u deshën më shumë se 1 muaj e gjys që të arrestoheshin pastaj 10.000 veta dhe 3.000 e ca të tjerë të arrestoheshin si antarë të klanit Zemun dhe klaneve të tjera të cilët donin të sfidonin vetë shtetin. Po. Por problemi pra në Shqipëri është që duhet të bëhen të qarta se kush janë dhe pas kësaj duhet parë nëse ka vullnet apo jo për t'i goditur dhe kush do jenë strukturat dhe a do kenë apo jo mbështetjen e gjithë politikës dhe gjithë shtetit në luftën kundër këtij krimi. Faleminderit zoti Peza. Zoti Nano, kishte diçka po? Unë kam dy gjëra, do përpiqem të jem shumë konciz. Të parën e kam lidhur me informacionin që u dha në ekran, lidhur me gjitha krimet që kanë ndodhur që janë kryer dhe nuk kanë zbuluar. Vrasjet më të bujshme. Vrasjet më të bujshme. Edhe ajo listë ishte shumë impresionante. Tani unë e kuptoj që një krim bëhet për të fshehur. Një krim nuk është një pjesë teatrale që vjen s'kenë dhe shohim gjithë. Bëm aki edhe nuk e dim. Por gjitha ajo listë e gjatë, zoti ministër, është shumë impresionante. Kam përshtypjen se përballë asaj situate do ndodhen çik keq në pozitë vështirë në këtë debat. Gjëja e dytë që duhet të them, zoti Spahiu vizatoi një situatë shumë dramatike këtu, lidhur me biznese të pista, me biznese trafikantësh, kontrabandistësh në Tiranë. Them të drejtën, unë nuk hyj tek njerëzit që kanë shumë informacion lidhur me këtë gjë, por këtë lloj skenari, këtë lloj situate unë e besoj. Në vesh më vinë lloj fjalësh që ky bar restorant është i filanit, i cili e ka parati ka siguruar me këtë rrugë, dhe ky bar restorant tjetër e ka filani, shkon filan politikan, pi kafe, ha drek, ha darka. Fjalë të tilla kam. Nuk mund të dokumentoj asgjë, por gjithë të skenar unë e besoj, jam i prirur ta besoj. Dhe bie dakord me zotin Spahiu që situata është me të vërtet dramatike. Tu ka nevojë për një veprim urgjent. Unë nuk mendoj që në situatë dramatike të tillë ku me qindra, për mos thënë me mijëra biznese, janë biznese të dyshimta, me pare të pistë, vetëm qeveria mund të ndërmarrë një aksion të fortë, siç përmendi rastin e Xulianit në New York, ose rasti i Serbisë tani sfundi. Ose i Serbisë. Unë mendoj që aksionet të tilla, ku do ndëshkohen me mira burime kriminale, të cilat kanë ngritur bizneset e tyre, kanë nevojë për konsensusin e opozitës. Sepse nëse një qeveri ndërmerr aksione të tilla që janë shumë spektakolare, kupton, dhe dënohen me mira vet, ose jo dënohen, por ndëshkohen me mira vet, në rastin kur opozita është kundër dhe fillon i kualifikon veprimet e një qeverie si nuk e di, me epitete që mund t'i vërë, më ka përshtypjen se çdo qeveri, edhe Partia Demokratike po të ishte në pushtet, por edhe në rastin kur kemi Partinë Socialiste do ta kishte shumë vështirë. Prandaj mendoj që duhet një konsensus politik, duhet një vullnet politik i cili të justifikojë, të legjitimojë atë aksionin për cilin bëri aluzion Spahiu. Pra, veprimin me ala Xuliani, me stilin e Xulianit. Dhe mendoj që politika shqiptare duhet ta trajtojë të si problem. Po, zoti Rama tani. Është e vërtetë që duke parë
të renditur në atë mënyrë. Lista është impresionuese dhe është efekti që bën grupimin në një i disa ngjarjeve që interpreton në sensin negativ. Sigurisht, e përbashkëta e cilave është fakti që kanë mbetur pa u zbuluar. Po pra, do të ta shpjegoj edhe këtë gjë. Nëse ju do kishit marrë të gjitha vrasjet e zbuluara dhe vrasjet e pa zbuluara, do t'ju binte që të thoshit në 10 raste të zbuluara, 1 të pa zbuluar, pak a shumë. Dhe efekti mediatik dhe në këtë rast do ishte krejt tjetër. Që do të thotë, është padyshim përgjegjësi edhe e policisë, jo vetëm, që ka raste të tilla të pa zbuluara, por nuk ka ndonjë akord që kjo ngjarje domosdoshmë duhet zbuluar brenda 1 muaji apo brenda 3 muaj. Për shumë nga rastet që ju përmendët, policia ka bërë punë vërtet profesionale, ka arritur të konkludojë në pista konkrete, në emra konkret, që duhet të mbërthehet e gjitha kjo dosje, dhe kjo është një punë që bëhet në bashkëpunim me prokurorinë, për të shkuar në gjykatë me të gjithë elementet e domosdoshëm që kërkon një dosje gjyqësore që të mos na ndodhë që dhe vrasës, siç na ka ndodhur, megjithëse të kapur në flagrancë lirohen nga gjykata dhe pastaj mund të figurojë prapë si vrasje e pazbuluar. E para. E dyta, nuk është ndonjë çudi apo ndonjë tragjedi e madhe që ka dhe ngjarje të pazbuluar, nuk është praktik vetëm shqiptare kjo gjë. Në të gjithë botën ndodh. Po marr një rast që është nuk ka bazë krahasimi, megjithatë dua ta them. Shkon në Washington, që është një qytet me 500.000 banor, dhe sistematikisht në çdo vit atje ka 200 deri në 215 vrasje. Pra sa ka mesatarisht në 3-4 vitet e fundit gjithë Shqipëria me gjithë problemet shqiptare që ka në 3 milionë ca banor, atje i ka një qytet, siç është kryeqyteti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një vit. Dhe megjithatë të thonë në polici, mos shkon në filan zonë sepse nuk e ke jetën të sigurt, për shembull. Dua të them që këto janë ngjarje vërtet janë objekt pune prioritare i policisë. Dhe më lejoni t'ju them që vetëm gjatë vitit 2002, policia ka arritur të zbulojë 30 vrasje të vjetra që quhen të ndodhura 3, 4 apo dhe 7-8 vite më përpara. Vetëm gjatë 4 muajve të këtij viti, ne kemi zbuluar 5 vrasje të vjetra që lidhen me një kohë ka përcyer që është shumë më herët se ato që përmendët ju. Që do të thotë, ka edhe momente kur ngjarjet lidhen me njëra tjetrën, autorët të çojnë nga ngjarja tek ngjarja. Kur hetimi një ngjarje të çon tek një ngjarje tjetër, për shembull siç ka një rast implikimi edhe vet grupi i arrestuarit dhe mbyesve të atij djalit familjes Sheu. Pra, ajo çfarë është e rëndësishme dhe që ne duhet ta vlerësojmë dhe këtu duhet ushtrojmë presion pozitiv. Apo punohet dhe si po punohet për t'i zbardhur këto ngjarje? Ashtu. Çfarë është bërë? Si ndiqet dinamika e procesit të investigimit për të shkuar tek zbardhja e ngjarjes? Dhe dua t'ju them, them me shumë përgjegjësi që në këto pista dhe në të tjera vrasje, edhe në vrasjet e 97-s, edhe në ngjarje të tjera grabitje bankash apo rrëmbime, po punohet në funksion të zbardhjes. Çfarë ka ndodhur? Kemi ndjerë dhe vështirësinë e teknikës të përgatitjes profesionale dhe në bashkëpunim me amerikanët, ftuam i citapin që është qendra projekti asistencës amerikane dhe po trajnojmë një grup oficerësh që specializohen edhe të prokurorisë, edhe të policisë, ekskluzivisht për hetimin e ngjarjeve të vjetra. Sepse edhe ajo kërkon një shkallë profesionale tjetër, kërkon zoti Spahiu më kupton, shumë element të ngjarjes vinë edhe befasisht, vinë edhe për shkak të punës profesionale që bëhet në hetimin e lidhjeve dhe të investigimit. Sigurisht, mbi bazën e kësaj që si po punohet, duhet ushtruar presioni pozitiv që prokuroria, gjykata, shërbimi informativ dhe aktorë të tjerë dhe vetë zyra që përfaqëson zoti Spahiu është një instrument i rëndësishëm që mund të informojë për gjëra që ne nuk i dim, vetëm i flasim në mënyrë kështu romantike apo voluntariste, me qëllim që të krijojmë atë frontin e përbashkët dhe edhe mediat janë një institucion i fuqishëm dhe investigimi madje dhe denoncimi. Dhe ne nuk mund të justifikohemi që unë i di emra dhe nuk i them, dhe policia që i di duhet i thot sepse e ka ajo për detyrë t'i thot. E kemi për detyrë të gjithë përpara qytetarëve që na ndjekin, përpara detyrimeve të këtij vendi, të bëjmë ligjin, të zbatojmë ligjin dhe të denoncojmë ligjërisht çdo informacion që kemi. Pastaj ke të drejtë ta akuzosh edhe ministrin dhe t'i thuash, tani ti e ke përgjegjësinë se unë të kam denoncuar, e kam çuar në prokurori, e kam çuar në gjykat dhe ti e ke mbrojtur. Por loja që unë e di, po gjeje ti, më së paku është një kalamit. Pa krijuar klima e sigurisë. Klimën e krijojmë gjithë së bashku. Në të cilën qytetari që do të denoncojë një akt, një gjë pranë policisë apo prokurorisë,
nuk do të jetë i sigurt, i ruajtur, por nuk e di me fjalë, askush nuk e vjen, nuk është budallas Sigurisht, njeriu. po puna krimën e kryejmë të tërë së bashku. Ose nëse ti arrin për shkak të dëshmitarit apo të një oficerit pa përgjegjshëm, denoncon në shtyp personin që hetohet si implikuar në një vrasje, ose pa u administruar vrasja nga grupi ekspert hetimor, ti për shkak të njojeve që ke në policia apo në prokurori, e merr vesh, nuk po them ti më fal për mënyrën si drejtohem, po kam për media. Shtypi, gazetari, dhe shpejton ta nxitoj këtë gjë, thot, u arrestua Luan Rama dhe ky është i lidhur me XY person. Ai XY personi që e ndjek media nuk do pres policin vetë ta marr atje. Dhe kështu krijohet fronti kur shtypi Ky është problem vetë policisë që i rrjedh informacione, zot Rama. Nuk po them që s'është problemi policisë. Brenda policisë e tham dhe unë nuk po e kontestoj që ka njerëz që implikohen dhe bashkëpunojnë me krimin, jo që japin informacion. Por është dhe përgjegjësi qytetare e një media të përgjegjshme të mos e denoncojë këtë informacion sepse dëmton hetimin e çështjes. Sepse u këtu përmendë roli i opozitës. Opozita sigurisht ka një rolin e saj në çdo shoqëri. Por përgjegjësinë për të luftuar një kërcënim serioz për shoqërinë shqiptare pas ndryshime ka ekzekutivi, ai që ka mjetet dhe institucionet me të cilën mund të realizojë një qëllim të caktuar, ndryshe nuk arrin dot. Si opozitë, është opozita i ka thënë emra vazhdimisht. Në parlament, ju shikoni ku ka seanca në parlament, opozita jep emra vazhdimisht. Besoj jeni dakord me mua. Kemi qenë ne që ky është para ca vjetësh, thoshim që shefi i komisariatit në Vlorë emrin. Po s'është çuar në prokurori. Kemi qenë ne që përmendëm për shembull punën e vjedhjes thesarit, qeshi kryeministri i kohës. Domethënë, nuk është se ne nuk kemi denoncuar, ne kemi denoncuar çdo herë që kemi pas një informacion. Por opozita ka që ka denoncimin. Është institucioni ka përgjegjësinë të veprojë. Tani që të kthehemi tek lista, sepse lista është me vërtet nuk jam dakord me zotrinj, që lista është impresionuese. Jo aq nga gjatësia e saj, por nga disa vrasje për cilat është folur shumë. Unë besoj që aty ka 2-3 lloje. Aty ka 2-3 lloje, pikërisht këtë do të them, ka 2-3 lloje vrasjesh. Një lloj vrasjesh janë ato me nofka, gaforia, si kishin tjerë se unë si di. Këtu absolutisht unë përderisa njihen, ai thotë njihen në opinion me këtë nofk. Nga momenti që njihet në opinion, të jeni të bindur që agenti kriminal e ka të skeduar. Edhe policia shqiptare i kanë të skeduar. Ashtu si nuk ishte kohë që veproi më një herë në Beograd, edhe kapën klanin Zenon dhe gjithë. Nuk është se dijeshin. Edhe këto, nuk është se nuk janë ditur përpara. Këto janë ditur. Problemi është që vrasjet midis tyre. 3000 veta në Beograd, po vrasi nuk është gjetur akoma. Dhe janë arrestuar në kushtet e një gjendje të jashtëzakonshme. Atje kanë dalë kaq emra. Mos sjellim një realitet që s'ka asnjë përqasje me realitetin e Shqipërisë. A mund të thoni ju që nuk i di policia ato emra, ato nofka? Ore, policia di dhe shumë emra të tjerë. Kaq, këtu e kam hallën. Problemi është këtu. Domethënë që policia në mënyrë jashtëzakonshme të mos krijojmë ta sjellim në Shqipëri. Ka qenë 97 ngjarje situatë jashtëzakonshme dhe e di çfarë batërdije është bërë. Edhe një herë, unë kam hallën këtu që juve vetë keni thënë që kemi pas sket për mirën e Xhikës. Tani këtu është puna. Janë një kontingjent, këtu ishin 3 grupe njerëzish, të vrarët. Një kontingjent, po të lutem, ta marrë pas se nuk ka. Po më vini në gojë një shprehje që se kam thënë. Kam thënë dhe po e përsëris. Në Ministrinë e Rendit ka informacion për veprimtari kriminale të tij dhe të njerëzve të implikuar. Ky informacion ish gojor apo si i shkojnë copletër futur në një vend? Po kur them informacion është i skeduar, këtë po them. E dyta. Unë kam kërkuar nga partnerët italian të na vënë në dispozicion të gjithë dosjen që kanë që ne të vepronim këtu. I kemi kërkuar prokurorisë bashkëpunim. Çfarë ka ndodhur? Ti një shumë mirë trafikantë të drogës që janë arrestuar në Itali, kanë paguar paratë dhe i ke sot në Tiranë. Edhe rrin rreth rrotullt partive politike, paguajnë dhe para për fushatë. Po ikëm vëmendja pikërisht këtu. Mos më intereson një rast i veçantë. Po mos janë janë disa. Një rast i veçantë, unë mora emrat që janë me nofka. Pronar lokalesh të famshme në Tiranë që janë arrestuar në Itali. Ja, këtu e kam hallin. Ky është fenomeni dhe e kapi dhe zoti Nano. Ky është fenomeni. Janë një kategori njerëz aty është zoti ministër që janë me nofka dhe që njihen në opinion, që njihen nga policia dhe nuk veprohet ndaj tyre. Pse? Dhe këto kategori njerëzish është absolutisht i tha ai, janë në lokale të caktuara, me njerëz të caktuar edhe me pushtetar. Po kush tha që s'ka vepruar më zoti Bejo? Ato janë kam midis tyre emra të arrestuar nga policia. Po se s'ke informacion, janë midis tyre 4-5 njerëz të arrestuar nga policia, të liruar nga gjykata. Më pas janë vrarë. Kemi rastin e Kuqos së Beratit, 2 herë është arrestuar nga policia. Shkon dhe gjykata e nxjerr si të papërgjegjshëm. Dhe tash duhet ta akuzojmë policinë për këtë gjë. Unë nuk po them se di policia. Unë kam policia i di dhe ka vepruar. Gjithmonë problemi është te vullneti për t'i goditur. Këtu është te vullneti për t'i goditur.
Po kur vjen han personalitetet të njohura, emra të njohur, pushtetarësh, ha me të, atëherë ai pse ha me të? Se dhe ai kot nuk shkon kja. Përflitet në opinion, me emra, konkretisht. Kush përflitet? Thuaj 2 emra. Shiko, unë edhe njerë, unë nuk po të flasë për një emre për dy. Thuaj 2 emra të pozitës që përfliten në opinion. Të lutem edhe një. Unë nuk po të flasë, edhe nofkat nuk i mbaj mend. Zoti ministri po të them, ka një kategori nga ato vrasje që janë me nofka, janë kontingente të krimit, që krim janë me rjete, nuk janë individ. Janë arrestuar, po të them. Janë arrestuar dhe janë liruar. Nuk shkon. Më fal, po thuaj ca emra që ta dim që të bëjmë nesër. Edhe një nuk jam unë ministri i policisë, më vjen keqten. Po flasim ministri, po flasim si qytetar. Jo, je si ministër publiku, po si ministër do të bëj detyrën shumë mirë. Si ministër. Tani edhe një herë, ka një kontingent nga ato vrasje ishin 3 kategori të paktën. Një grup është njerëz me nofka të njohur në opinion, pjesë e rrjeteve të caktuara, të cilët dihen dhe ka policia dhe nuk goditen. Këta njerëz kanë një lidhje të caktuar. Kanë lidhje me pushtet, domethënë me njerëz me pushtet, të cilët i mbrojnë. Nga e di. Sepse kanë thuaj. Nga e di. Thuaj që ky ka lidhje me ty. Atëherë nëse juve këtu s'po pranoni ka krim të organizuar. Jo, s'po them këtë gjë. Do të thotë teorikisht është krim i organizuar. Unë ja u lexova. Nofka filan e lidhur me politikanin filan. Thuaje. Edhe një herë X vrasës i lidhur me X deputet. Atëherë juve përjashtoni. Jo, nuk e përjashtoj. Unë kam fakte dhe ti thash. Të po them në unë. Tregova dhe do të jap detargin e makinës. Tu ka një lidhje dhe pse s'goditen në shpirtje. Do të jap detargin e makinës, do të jap dhe emrin e restorantit. Ja pra pikërisht këtu shpuna. Juve i dilni dhe i kërkoni nga unë. Po janë arrestuar Ministri Rendit duhet i bëj publike. Edhe një herë. Ore janë arrestuar, ministri Rendit vepron ligjërisht, nuk vepron si edhe një herë. Një qytetar. Grupi i parë janë njerëz të cilët njihen, janë në rrjete, janë në bashkëpunim me pushtet dhe me pushtete, edhe të gjyqësorin, sa përjashtoj. Dhe nuk goditen. Dhe fenomeni është që janë të organizuar, janë underground dhe problemi është që pse s'goditen dhe presioni të shoqërisë shqiptare të goditen. Kjo është kërkesa e parë. E dyta, aty ishte një kategori tjetër që janë njerëz që janë të biznesit. Dhe e shtjellova një herë problemin e biznesit dhe rrezikshmëria që për shoqërinë shqiptare, edhe masat që duhen marrë. Është një kategori tjetër siç është profesori Pango, që është një kategori i cili nuk goditet për para. Është njëri që ka folur publikisht, është manifestuar, dhe edhe vetë ka thënë që unë kam guxuar, kam folur shumë dhe kam pas dhe kërcënime. Do me thënë këtu ka problem. Se si janë pisa, si kushtë që gjenë, tani këtu institucionet duhet të funksionojnë. Por unë nuk mund të pranoj atë që thotë ministri, që në 10 raste 9 zihen, këtu kapen, dhe në tërë Shqipëri, në tërë botën ndodhin këto fenomene. Është e kundërt e zoti ministër. Se po të kapeshin në 10 raste 9, t'jeni të bindur që në Shqipëri nuk vriten. Kështu është. Por që ndodhtu, unë po t'jap shifrat që ke këtu janë... 179 vrasje, 127 janë kapur. Bëje bilancin vetë. Tani, vetëm brenda këtyre 4 muajve, në 39, 29 janë kapur, 10 janë të pakapur. Raporti që vjen në parlament, nga prokurori i shtetit, raporti që vjen nga avokati i popullit, raporti që vjen nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë, raportet që ju thashtu dhe po doni ja u citoj përsëri, flasim për një diskordancë të jashtëzakonshme midis rasteve që kapen dhe rasteve që ndëshkohen nga gjykata. Gjë që tregon, është edhe çështje e policisë. Është dhe çështje e policisë, se fillon te policia. Është debat shumë i gjerë pastaj. Do me thënë, këtu ka një mbështetje të caktuar. Në qoftë se funksionon, Giuliani është një kryetar bashkie që ishte në një shtet që funksionon. Nuk është se ai pati rezultat nga kryetar bashkie në një shtet që funksionon. Dy gjëra. Atë qoftë se juve krahasoni Ramën me Giulianin, atëherë unë s'po sa. Tiranin me New Yorkun se krahasojmë që ta mbyllim këtë çështjen e listës. Nëse krahasojmë Tiranën me New Yorkun, Amerikën me Shqipërinë, atëherë ta mbyllim këtë çështjen e listës. Domethënë ka një problem. Strategjia e dyshimit domethënë është një metamorfozë, një politike të gabuar. Dhe ka një gjë, ato janë fakte konkrete. Po. Tani kush është problemi? Problemi është që në radh parë duhet të ketë një transparencë për atë që ndodh. Po. Nuk kemi pse të ngrim aludime për dyshimet që hedh media për një krim të kryer. Përfshi dhe rastin e zotit Pango, ku media ngriti aludime nga më të ndryshmet, të cilat unë nuk hedh dyshimin se për çfarë u krye. Por në rastet kur goditet një njeri publik, që është shumë vështirë që të goditet nga njerëz ordinar, ka detyrim autoriteti që të dali përpara publikut nëpërmjet mediave dhe të japi opsionin e vet. E para. E dyta, për sa i përket problemit të goditjes që krimi po i bën biznesit. Unë shpreh opinionin që një pjesë e mirë e territorit shqiptar është jashtë kontrollit të autoriteteve.
unë jam i sigurt që nëse zoti Rama apo çdo kush tjetër do kishte mundësinë e investimit, nuk do shkonte në PUK të investonte. Ndonë se në PUK mund të ishin burimet shumë të mira për të investuar, se krahu i punës është i lirë. Por, atje mungon fryma e shtetit, atje ekziston ligji i xhunglës, atje shteti nuk operon. Është problemi infrastrukture. Problemi infrastrukturës dhe çdo tjetër, shkojnë milot nëse ose në Mamurra, si ku e kemi këtu, shkon për 20 minuta. Por të kthehemi tek faktet, apo tek problemet që ka politika, shteti, krimi, trafiqet. Një nga llojet e trafiqeve, e cila klasifikohet edhe juridikisht në kategorinë e trafiqeve, është trafiku i makinave. Çdo kush e pranon, jam i sigurt dhe zoti Rama, që Shqipëria është kthyer në magazin të makinave të vjedhura. Të gjithë e pranojmë këtë gjë. Dhe makinat e vjedhura, fatkeqësisht, janë legalizuar nga struktura shqiptare. Kanë kaluar një polici kufitare, kanë kaluar një dogan, kanë kaluar një inspektoriat policie ku janë bërë targat, ka pasur një tendencë për t'i sekuestruar, por sot unë nuk gjej asnjë punonjës të administratës publike apo të policisë të vënë në akuzë që kanë legalizuar makinat të trafikuara, nuk gjej asnjë rrjet trafikantësh për makinat të trafikuara. Dhe ka problem, një pjesë e madhe e makinave denoncohen mbasi janë shitur në Shqipëri. Nuk ka rëndësi fare. Dhe ju e dini shumë mirë, është një problem dhe i cili nuk vepron. Domethënë, tani kësaj thonë që ne hedhim topin tek italianë që e legalizojnë. Për rufierin për shembull, denoncohet ky fakt. Pjesa më e madhe e makinave që shiten në Shqipëri denoncohen si të vjedhura në perëndim mbasi është kryer procedura shitjes në Shqipëri. Janë dhe dokumentat. E kam blerë në mënyrë legale, thotë ai. Nga pronari që ma shiti me noter, me prokuor me gjitha. Nuk e ka ligjërisht, ja ju jeni jurist, zgjidhet, si zgjidhet ky konflikt ligjërisht. Ajo zgjidhet shumë shpejt, sa asgjë nuk e ka penguar inspektoriatin e policisë që të futet me 3 komanda në internet dhe t'i kërkoj Interpolit se kush janë makinat vjedhura. Nuk rezulton. Nuk më vjen keq, po kam edhe 10 makinat vjedhura tani më vjen. Rasti ministrit Poçi ka qenë identik. Është kërkuar makina e tij, nuk rezulton e shitur, e vjedhur, është denoncuar mbasi e ka kapur policia shqiptare dhe është bllokuar në kufirin grek. Ka një problem këtu që lidhet me një trafikim ndërkombëtar, nuk është çështje. Po ju jeni të mendimit që 100% makinave deklarohen mbas. Është fenomen që ja vlen diskutohet në debat. Dhe kësaj thonë të shfaqsos ata që kanë legalizuar makinat. Jo, flasim që është një problem më kompleks. Po zoti Nano? Tani unë këtu përmend New York, edhe unë për fat mirë kam qenë në New York. Edhe atje, ata që më ftuan, më këshilluan që mos shko te kjo zonë, mos kaloj te ky bulevard, një qytet me disa milion banor. Edhe kjo nuk do të thotë të kupton që Amerika është më pak e sigurt se Shqipëria. Prandaj këto krahasime, mendoj duhet kemi kujdes mos krijojmë keq kuptime. Nuk vlen këto krahasime me Amerikën. Tani, unë jam dakord me ju zot ministër që ajo lista atje si spekullim mediatik, se media spekulon edhe këtë punë, por edhe mund të krijojë një imazh që nuk parashikon me realitetin, sepse nuk është bërë lista e gjërave të mira. Por për të përforcuar ato që thanë edhe dy miqtë e mi nga krahu tjetër, zoti Beja, zoti Spahiu, 2-3 krime, besoj që policia do të ketë ca kritere selektive për disa lloje krime, siç është ai i biznesit, është shumë e rëndësishme dhe unë prandaj po kërkoj të insistoj edhe një herë këtu, sepse ka të bëjë me gjithë klasën e biznesmenëve, edhe unë personalisht jam çuditur se si biznesmenët nuk u bën bashkë për të protestuar, ndërkohë që shumë prej tyre i kanë takuar dhe kanë qenë të terrorizuar nga kjo ngjarje, sepse është ngjarje shumë e rëndë. Bile për atë më kanë folur dhe si një biznesmen shumë korrekt, me shtetin e me të gjithë, njëri që paguan taksat, zoti Vila. Edhe mendoj që duhet goditur një biznesmen i fortë, i fuqishëm, duhet goditur një biznesmen korrekt, njëri që paguan taksat, mendoj që është një sinjal shumë i keq për gjithë klasën e biznesmenëve. Përveç kësaj mund të ketë të hetojmë arsyet e goditjes janë për shkak të biznesit apo shkaqe të tjera. Nuk e di, është detyra juaj. Unë po them dhe konkluzioni paraprak është që nuk është për shkak të biznesit. Dhe në Shqipëri, po ta them me përgjegjësi, edhe qytetare, edhe politike, nuk të vret njeri për shkak të konkurrencës në biznes. Problemi është që është mirë e kam diskutuar dhe unë me biznesmen këtë gjë, këtë shqetësim. Kam thënë dhe një opinion që dikush e ka keq interpretuar, që nuk ka të bëjë thjesht me një rast, në faqe të ndërpreva. Ka të bëjë me informalitetin e shumë strukturave që funksionojnë tek ne. Edhe unë, si ministër, edhe çdo qytetar që merret me biznes,
Në momentin kur fut kuletën dhe nxjerr një tufë me para, apo ke një çantë me para, ke një risk shumë më të madh se sa një tjetër që vepron në mënyrë legale. Ju e dini shumë mirë që tregtarët shqiptarë në një pjesë, për shkaqe të bezdisjes administratave, për shkaqe të operacioneve më të shpejta etj, të fitimit ku diun, operojnë me para në dorë, me para në çanta, me para në shtëpi. Ky është një risk gjithnjë më i madh se sa një tjetër që operon me bankë. Unë nuk ngritem në hipotezë, kupton mbi vrasjen. As nuk ngritem në dyshim i policisë. Nuk rezulton nga hetimet e bëra deri tani që aty vrasja është për shkak të biznesit. Në asnjë rast, jo vetëm në këtë. Po mirë, po rezulton një kategori tjetër krimi. Mund mos jenë vrarë për konkurrencë, po gjobat vjen masivisht tek tregtarët e biznesit të madh. Është një problem. Krimi kontrollon me gjobat e krimi organizuar. Është e rëndësishme që policia të zotit Berisha lidhur me rastin në fjalë, Ja të mbaroj lidhjet politikës me krimin. iden. Mua më intereson që policia të jetë e vetëdijshme që ky lloj krimi, pavarësisht nga motivi, është shumë i rëndësishëm. Nuk sepse ka një impakt nuk jashtëzakonshëm. hetojnë të gjitha njësoj. Kjo është Kjo ajo që ngjarje do të thoja. shihet me prioritet dhe nga grupi që formohet, dhe nga kërkesa e llogarisë në dinamikën e hetimit të çështjes, dhe nga pistat që hetohen, dhe nga ballafaqja. Pra, është një specifik specialistësh që sigurisht ndiqet me prioritet. Le ta ndjekim deklaratën e zotit Berisha, po. Të gjitha këto faktojnë se prapa kësaj vrasjes janë klanet e qeverisë. Janë klanet qeveritare të lidhura me transportin e hekurit. Me tregtinë e hekurit. Këto klane disa i lidhin me kryeministrin vet. Të tjerë i lidhin me Gramozrucin. Të tjerë i lidhin me zyrtar të lartë të policisë. Pra, u japin lidhje nga më të ndryshmet. Ne si opozit nuk dim se kush e ekzekutoi. Kush e ekzekutoi Florian Vilen, por dim me siguri se kjo heshtje kriminale e qeverisë shqiptare është tepër akuzuese për qeverinë. Për qeverinë nuk ka ndodhur asgjë, sepse dikujt i interesonte vrasja e tij. Dhe ata e dinë se kujt. Ata e dinë se cilit. Pra ky ishte deklarimi i zotit Berisha 2 ditë mbas vrasjes. Për të bërë deklarime ekspertësh, një njeri që s'ka as informacionin minimal, kjo është abuzive. Edhe ç'lidhje ka midis krimit dhe politikës. Nuk dua të komentoj një koment që dhe ai vetë sot është i bindur që e ka bërë gabim. Vireni veten në rastin konkret të eksperti policisë gjyqësore tek hetuesi që është duke parë elementet e ngjarjes. Del dikush dhe i thotë që prapa kësaj ngjarje janë klane kështu. Dhe nuk ky dikush, ky person nuk është është presidenti i Republikës. Çfarë situate mbështetëse krijon ti për punën e specialistit që të hetojë dhe të zbulojë atë çfarë është e vërtetë? vërtetë. Lidhet e politikës me krimin, zoti Rama. Po më kthen tek një temë imja e preferuar dhe unë besoj që e konsumuam pak më përpara raportet e lidhjes apo të fijeve të krimit që mbrin deri në mjediset politike. Është një çështje që do t'i duhet politikës shqiptare të shpreh realisht vullnetin konkret për t'u shkputur nga ky batak apo nga ky mikroambient. Zoti Peza? Në ç'nivel janë, po është e njëjta pyetje, në ç'nivel janë lidhjet e politikës me krimin? Unë kam thënë në emision e kaluar ku ishim bashkë me zotin Rama, nivelet e lidhjes politikës me krimin më mirë se askush tjetër i ka deklaruar vetë kryeministri shqiptar Fatos Nano, nëse mbaj mend mbledhjen e fashme të Komitetit Përgjithshëm Drejtues Partisë Socialiste, ku gjatë fushatës përkatharësis dhe në atë mbledhje ai përmendi një listë politikanësh të lartë Partisë Socialiste dhe për lidhjet e tyre me krimin, me persona të dyshimt për shkurje në vende të dyshimta, njëri prej cilëve fatkeqësisht u vra dhe për të janë përmendur emra konkret politikanësh, por janë përmendur edhe nga politikanë të tjerë si zoti Meta, emra restorantesh ku drekojnë ose darkojnë personazhe të tjerë po kaq të rëndësishëm të politikës. Kështu që lidhjet ekzistojnë dhe kur fola pak në fillim të emisionit për shtrirjen horizontale të krimit të organizuar, zoti Beja kam përshtypjen se më keq kuptoi, sepse shtrirja horizontale nuk ishte të bënte me
bashkëpunimin ose jo me politikën i krimit organizuar në Shqipëri, sepse dihet që si një vend mes lindjes dhe perëndimit ne për krimin organizuar kemi karakteristikat edhe të lindjes dhe të perëndimit. Pra kemi një mafje me trajta edhe klasike, por edhe një mafje me trajta të lindjes ku ndërthuren së bashku pra krimi klasik me politikën dhe kanë krijuar një gëshëtim të tillë ku secila mbështet dhe mban njëra tjetrën në frontin e vet. Kështu që në këtë pikpamje ekziston lidhja e politikës me krimin dhe kur thash pak më parë që presidenti bullgar kërkoi një pasqyrë të saktë të peshkaqenëve të krimit në Bullgari, pra edhe në Shqipëri unë kam frikë se kjo listë, kjo pasqyrë, kjo hartë do të vënoj të bëhet në Shqipëri pikërisht në sajt të këtyre lidhje mes krimit dhe politikës. Faleminderit zoti Peza. Një argument vetëm, shumë të shkurtër. Do të mbështes me fakte se ku bashkohet, ku janë pikat që bashkohet krimi me politikën. Po, vetëm në mënyrë sa më koncize. Dhe kjo është institucionalizuar në Shqipëri, madje me ligj. Ka një ligj i cili pengon transparencën e financimit partive në këtë vend. Dhe kjo do të thotë që partitë politike janë të interesuara që të financohen nga burimet ndryshme, kryesisht gjatë fushatave elektorale. Kompani të ndryshme biznesit të cilat bëjnë kontrabandë, të cilat drejtohen nga trafikant apo njerëz të dyshim të krimit, sponsorizojnë parti të ndryshme politike, madje në spektrin e gjerë politik që t'jenë brenda situatës që të blenë cilën do parti e cila vjen nesër në pushtet. Dhe partitë politike janë peng i atyre që i blenë gjatë fushatave elektorale. Ato janë të detyruara që në çdo moment t'i kthejnë reston atyre që i blenë gjatë fushatës elektorale. Qoftë individëve, qoftë partive politike. Zoti Nano? Vërtet është që ky është një argument ku edhe mund të thuhen vërtetët të cilat ne nuk i themi dot, ose s'ne i mban ose si dim, nuk e di. Po edhe mund të spekullohet. Kur them mund të spekulohet, mua nuk më pëlqen imazhi që përcillet me dashje apo pa dashje që politika shqiptare është kriminale. Unë mund të jem në të parat tek shqiptarët që e vizatoj politikën shqiptare si politikë, siç u thash dhe kosovarëve, si politikë shumë të keqe, si politikë jo eficiente, si politikë edhe të korruptuar. Por me thënë drejtë nuk do më pëlqen si qytetar i këtij vendi që ta vizitoja vend pa vend politikën shqiptare si kriminale. Por nga ana tjetër kam dyshime që një pjesë e kësaj politike, nuk e di sa e rëndësishme është, mund të jetë lidhur me grupe kriminale. Ajo që më bën përshtypje mua është kjo që personazhet të rëndësishëm politikës shqiptare gjatë 12 vjetëve të kaluar, unë i kam parë në shoqërinë e njerëzve që nuk kanë vlera intelektuale, në kontribut kulturor, që nuk kanë ndonjë aktivitet, të ndershëm biznesi, që nuk kanë ndonjë nam të mirë. Dhe këtu po përmend edhe emra. Lidhet e Fatos Nanos me atë ka një fotografi që ka dalë në burg, nuk e di as emrin. Fotografi Fatos Nano me Feris Kërnajen edhe me Nahat Kullën. Po të dy në burg, po nuk e di tani, mund të jesh në burg, mund të jesh ku duash. Sot dhe Nahat Kulla është në burg. Si të qoftë, shoqëritë e tjera të Nanos i di, nuk them që ka shoqëri me kriminalitet, nuk i njoh ata të tjerë. Janë shoqëri që statura e kriminaliste dhe statura intelektuale Nanos një njerëz që është në bën përshtypje, që të vënë në burg me një të burgosur tjetër që është dënuar për një vrasje apo ku diun se çfarë, dhe në një rrethant caktuar të një kaosi. Bëhet një fotografi dhe me këtë mund të abuzosh, po ti ke, po të them mund tash pas ish presidentit Berisha në fotografi. Do ta them edhe atë, po do ta them edhe atë. Prandaj unë mora një argument për të lidhjen se ti je në miting, vjen dikush që bëj avokati i shefave tu politikë. Dhe këtë do e kërkoj, do them edhe për atë që atë. Ta zëm del Berisha në miting, del dikush mbrapa ti se ka qejf të duket dhe pastaj argumentohet si. Mua më bën shumë përshtypje që njerëz të staturës kulturore intelektuale të Nanos, të Berishës, që janë dhe në poste të rëndësishme politike, që janë personazhe shumë të rëndësishme politikë, mbajnë lidhje që nëse nuk janë kriminale, janë lidhje që nuk ka asnjë kuptim. Janë me njerëz që nuk e di në zonën e tyre ku jetojnë, në vendin e tyre ku jetojnë, janë njerëz banal. Berisha ka pas 5 vjet një njeri si bodyguard për cilin ai vet tani thotë që është kriminal. Po ti duhet të ikësh nga politika vetëm për këtë fakt. Edhe bodyguard shqiptar nuk janë thjesht bodyguard, i vë kush është ai komisioni drejtoria e shërbimit qeveritar, po janë bodyguard
ju ministrat i zgjidhin vetë. Berishën e kam parë në një televizion, në një miting me atë që ai thotë vrasja e Zamajdarit me Mulosmanin në Kratë Djathtë. Pra janë si kanë parë prodhin me Zani Çavushin në Vlorë, po s'do të thotë politika. Në 97 ishte tjetër situatë, në 97 të gjithë politikanët e kupton banda kishin nga mbrapa. Njëtën kohë bëhet fjalë mos gaboj. Po këto janë lidhje shumë të dyshimta. Një njeri me logjik normale, kupton, fillon dhe nuk ka rrugë tjetër, vetëm dyshoj. Çfarë lidh Berishën, një profesor doktor që di, kupton, 4-5 gjuhë huaj, që ka lexuar gjithë jetën, me njerëz që edhe shumë mos e kanë vrarë Zamajdarin, kupton? Po me njerëz janë njerëz radhiko, njerëz të radhës, njerëz pas një lloj. Po abitem ishin duke ngrënë darka, ishin bashkë apo si? E ka pas bodyguard më tjetër, për atë që thotë që ai vetëm që ka vrarë Zamajdarin. Ka pas një kriminal bodyguard. Izet Axhi morti. A ka thënë Berisha që ka vrarë Zamajdarin? Do sa me tjetër e ka pas tribun. Mulosmanin që thotë Berisha përsëri është vrasja e Zamajdarit, në një televizion të televizion e kanë parë një tribun miting me Berishën. Mirë, po ja kohë. Ju i çfarë normale? Ju përmend afspaks. Mos janë normale. Se këtu janë ca insinuata çik vërtet çuditshme tani. Që e pash në tribunë atje ishte midis tyre dhe Mulosmani. Pse? S'ka si domethënë kjo që të tribunë me njëri që nesër në shpallë kriminal, s'ka si domethënë. Asnjë lloj lidhje s'ka midis gjuhëve që flet dhe rolit politik që ka Berisha në rasti konkret. Dhe këtij i cili dihet publikisht nga kaq votime. Unë nuk bëra asnjë lloj ka qenë i angazhuar në një grup për ta vrarë? Unë nuk bëra asnjë lloj lidhje. Unë thjesht konstatova ca miqësi që mua më japi të drejtën të shoh me dyshime dhe ka njerëz vetë. Zoti Beja? Një njëta pyetje për lidhje dhe krimin me politikën për ta mbyllur. Po unë besoj unë thash, unë nuk doja që të merresha mos bim në një ashtu që me emra konkret, sepse problemi është fenomeni. Me emra konkret ka kaq shumë dhe ka që ato emra që dhat ju, edhe këto të tjera. Unë pse mora raportet? Sepse po të flas unë, me njëherë ministri të thotë që është opozita. Edhe raportet janë shumë konkrete. Në Shqipëri ka një krim të organizuar, ka një krim të mbështetur nga lart, pa asnjë dyshim. Ka lidhje midis, unë përmenda kryetarin e majorancës dhe ministrin, që ka lidhje midis pushtetarëve. Absolutisht dakord me zotin Nano që këtu nuk bëhet fjalë që politika është inkriminuar, politika i ka gjithë. Këtu brenda klasës politike ka njerëz të ndryshëm, por kryesorja është pushtetarët. Njeriu me pushtet i cili ka mundësi të bëjë diçka. Një njeri pa pushtet është një problem i dytë. Problemi i parë, njerëzit me pushtet të cilët han darka, ndërtojnë hotele pastaj bashk, qarkullojnë emrat jo kot, ka shumë domethënë, ju dalin emrat në për ato interceptimet telefonike, në për celulara, në për kështu. Ky është problem, kjo është lidhje. Jo lidhja se në një miting edhe ka atje, në miting ka dhe x apo y. Ka lidhje konkrete, ka lidhje konkrete. Është absurde, domethënë unë shikoj një guxim domethënë të marrë që të mohosh që në Shqipëri ka. Në shoqërinë e ndonjë kriminali me siguri do kërkonte dorëheqjen që të Zoti Rama ka një problem. Ka një fenomen të përgjithshëm. Ka një fenomen të përgjithshëm të. Mua nuk më pëlqen ti banalizojmë, ja se po banalizojnë që këtu. Këtu kur zotrin ka një krim të organizuar dhe vetëm një guxim i marrë mund ta mohoj atë. Këtu ka një suport politik, po i thash ambasadori amerikan nuk thot kot pardje publikisht. Raporti i BE-s është raport, kanë ardhur një grup njerëzish specialist nga Anglia, nga Gjermania, nga Franca, nga Italia, janë drejtues të shërbimeve të specializuara. Dhe marrin bëjnë një skaner të policisë shqiptare të problemeve që ka krimi në Shqipëri. Dhe rekomandimet janë sa më shpejt vullnet politik për luftuar krimin, institucional, luftë institucionale, mbështetje me ligje, nuk ka vakum ligjor. Problemi është vullneti politik. Nuk ka vakum ligjor, ka nevojë për përmirësime. Po, ka nevojë për përmirësime. Ka kaq kohë që flasim për gjykata specializuara. Nevojshme gjykate për krimet e rënda. Tani së fundi ka ligji dhe është një hap në drejtimin e dur. E ka rekomanduar të, duhet ecur në drejtim. Ka nevojë për përmirësime në drejtim të prokurorisë. Domethënë që të vjen disa afat, sepse aty dosjet hapen, zvariten, mbyllen, dalin nga burgu dhe pastaj kërkojnë jo vetëm që marrin pafajësinë, jo vetëm që lirohen, po pastaj marrin edhe pafajësinë, që të marrin edhe palet nga mbrapa. Dhe pse se edhe dëshmitarët pastaj janë vrarë, se kështu ndodh. Blendi, ka një deduksion të këtij diskutimi në lidhje me interesin që kanë politikanë të ndryshëm duke mbajtur miqësi me njerëz ordiner. Ka një fenomen të përgjithshëm që klasa politike shqiptare ka zgjedhur përballë vullnetit të
zgjedhësve ka zgjedhur më mirë muskujt e militantëve tyre. Shoqëria shqiptare është militantizuar me element fort, sepse aktorë të ndryshëm të politikës shqiptare e kanë parë si mbijetesë. Janë këta njerëz të fortë të cilët ruajnë votat në për zonat e thella në Shqipëri. Nëse do të mbështeten vetëm do të mbështeten te klasa intelektuale, unë jam i sigurt që aktorët në politikë do ndryshojnë brenda 24 orësh. Pra tek partitë ndryshme politike, tek partitë ndryshme politike, po të shikosh, bazat, celulat janë të një karakteri ordinar. Fare shkurt për këtë fenomen, se është e vërtet që ka një tendencë për të pasur partitë, për të pasur një edhe kandidatët. Ne si opozit jemi detyruar, sepse kur të vjen shefi policisë vjen në Dibër, edhe masakron, i shoqëruar nga prokurori shefi Shishit ose zëvendës shefi Shishit, një nga dy, i shoqëruar nga inspektor, vjen policia, vjen shteti orë zotëri. Vjen shteti të dhunon, të gabit votat. Dhe atëherë do e mos të tëra partitë e tjera që s'janë në pushtet, çfarë do bëjnë? Janë të shtrënguara, të zgjedhin njerëz të cilët nuk janë vetëm të zotët e mendjes. Nuk e bën vetëm opozita këtë, bën dhe klasa politike në pushtet. Zoti Rama ka përdorur institucionet e klasa politike në pushtet. Dhe ka një raport të tërë, domethënë me denoncime konkrete që mos kalojmë në një temë tjetër. Krimit me politikën. Me fjalë, sigurisht është një çështje që nuk mund zgjidhet brenda caqeve të një bisede. Unë jo për të bërë një show mediatik kur flas për lidhje të veprimtarisë së grupeve apo të individëve kriminal që gjejnë suporte dhe mbërrin deri në mjediset politike, kam parasysh edhe absurdin që zoti Beja e pranon këtu, që ne meqense policia na vjedh, marrim dhe ne ca hajdut tjerë që s'janë policë, por që na duhen për të mbrojtur nga policia. Foli për deputet, jo për hajdut. Një minutë. Jo, shiko. Zotnia foli për deputet të cilët kanë muskuj. Dhe nuk thatë, jo. A i tha për ca deputet që marrin ca të tjerë me muskuj. Unë për atë po flas. Megjithatë, nuk po i ndaj. Opozita është e shtrënguar mos vëj femra, sepse nuk e përballon dot kandidat. Do të jetë shtrënguar. Po pikërisht pra. Dhe detyrohesh të zgjedhësh deputet të cilët janë të zotë, janë bie që majoranca që e pas ka mundësinë që thua ti të vinte femra. Po jo. Si? Opozita s'vë femra dhe pozita s'vë femra. Nuk ka të bëjë me këtë gjë kjo. Kjo është një fenomen tjetër shumë. Problemi është këtu. Ajo që thatë ju dhe që ne të gjithë po e themi, po puna është vullneti për të luftuar një fenomen nuk mjafton. Pa veprimin konkret secili në vendin e vet, në detyrën e vet, në zbatim të ligjit. Po mungon sepse pushteti sigurisht nuk e kontestoj, ka përgjegjësi më të madhe, sepse është zgjedhur të qeverisë dhe qeverisë do të thotë t'i shërbesh qytetarëve dhe në luftën kundër krimit, por është një pushtet shumë i rëndësishëm edhe opozita, është një pushtet shumë i rëndësishëm dhe opinioni në organizimet e veta dhe të gjithë së bashku përbëjmë frontin e luftës kundër krimit. Ndryshe nuk luftohet krimi duke thënë që e ka fajin opozita apo e ka fajin pozita. Hajde dhe përballë kësaj, vullneti konkret, se vullneti është vetëm ta shprehësh, por ta administrosh, ta konkretizosh vullnetin është një gjë tjetër shumë e vështirë. Hajde dhe të veprojmë konkretisht duke u ndarë që në zgjedhjet që vinë në tetor nga njerëzit që paguajnë në mënyrë kriminale për të fshehur veprimtarinë e tyre, që suportojnë kandidatët që shikojnë se do fillojnë, në mos kanë filluar të krijojnë lobingje për të vënë në listat e kandidimit dhe të ballafaqojnë prapë një palë të fortësh që vinë për të kompensuar pasi fitojnë pushtetin ata që humbin për të përgatitur ardhin në pushtet. Atëherë mbetet vetëm t'ju falenderoj, kishit diçka të rëndësishme? Jo, është shumë e shkurtër, është edhe sa për ta mbyllur edhe atë gjithë mendimin tim lidhur me këtë pikën e fundit, që unë do të bëja një apel zotit Luan këtu dhe zotit Beja që të bëjnë ç'është e mundur, kupton që kjo është zgjidhja, që në politikën shqiptare të skartojnë disa elementë që janë gangsterë, boksierë në parlament apo kudo dhe të marrin njerëz të mençur. Në këtë kuptim edhe përmenda edhe dy emrat, edhe Berishën dhe Nanon. Nuk kam asnjë lloj informacioni dhe nuk bile as nuk besoj që ata janë figura kriminale lidhur me krimin. Por miqësi të tilla, kupton, dëshmojnë që ata kanë një nevojë jo për njerëz të mençur, por për militant në rast më të mirë apo për gangster në rast më të keq. Kjo lloj nevoje e tyre mua më bezdis, më alarmon. Atëherë mbetet vetëm ta mbyll të bisedë të
debat të drejt për drejt mbi problemet e rendit, Shqipëri, intensifikimin atyre që i quajtëm problemet të rendit, zbulimin e tyre e tjerë. Mbetet falenderoj ministrin e Rendit Publik, zotin Luan Rama, deputetin e Partisë Demokratike, zotin Beja, zotin Spahiu dhe zotin Nano, që ishin sot të ftuar në studio, si dhe në linjë të drejt për drejt zotrin të Alfred Peza dhe Mendu Hysa nga Prishtina. Do të rishihemi përsëri të njëjtën e ardhshme në orën 21 në emisionin Opinion të radhës. Natën e mirë dhe mirupafshim. Tv Klan Luan Rama